Mirëmbrëma dhe mirë se u rikthyet në 360 gradë. Keni parasysh që gjatë periudhës gushtit dhe të korrikut keni parë gjithmonë shumë emisione 360 gradës, po kanë qenë ritransmetime, kanë pas një rë të vogël në të majt të ekranet, por tani jemi live, jemi drejt për drejt, dhe ky është emisioni i parë i emisionit pra 360 gradë live në Ora News. Kemi patur një nevojësi të madhe për të zgjedhur temën e sotshme, për të filluar bisedën. Kemi patur shumë deklarata dhe jo deklarata, se thuash bindse, dhunë, krime, vrasje, debate shterpe, debate të forta, tension politik, tendenca për një veting politikës, pa do t'i trajtojmë këto në vijimësi. Por, se thuash, bëm një zgjedhje kundër rrymës, bëm një zgjedhje për t'u larguar disi nga optika e të përditshmet për të parë pak dimensionet më të mëdha të gadishut të kujtojnë, Ballkanit. Sepse ndërkohë ka ndodhur dhe shumë gjëra tjera. Fjala vjen, kemi patur, kur mbyllëm sezonin e kaluar, goxha pritshmëri për një përfundim të marrëveshjes së detit midis Republikës Shqipërisë dhe Republikës Greke. U pam ministrat Kocias dhe Bushati duke kërcyer zorbën në Kret apo duke u përqafuar me shumë intensitet në Korçë, apo pastaj i pam të takohen shumë zyrtarisht në Tiranë. Dhe u la disin harres, nuk kuptohet përse kjo gjë. Kemi patur gjithashtu një deklarat që vjen nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili tha që e keni ndjekur besoj duhen bërë një shkëmbim territoresh me Serbinë, si e vetme mënyrë për të patur një stabilitet në rajon. Gjithashtu, pak kilometra nga këtu, në Maqedoninë Fqinje, 40% e cilëve janë shqiptarë etnik, do të votohet me 30 shtator, pikrisht një referendum për ndrimin e emrit të kësaj republike. Pra, do quhet ndryshe nga ç'është. Hera parë që ndodh në historinë e Europës si me referendum ndrohet emri i një shteti. Pra, po ndodhin gjëra, ka rënë në një gjumë të habitshëm marrëveshja e detit, kemi një referendum për herë të parë në Maqedoni, kemi një propozim për shkëmbim territorësh në Kosovë, midis Kosovës dhe Serbisë. Pra që thuash, dikush thot, jo kujdes, nëse do shkojmë dhe ca rrugë, nuk është gjë tjetër vetëm se paradhoma e konfliktit të ri në Ballkan, ndoshta një konflikt i ri në Ballkan. Pra, menduam të mos merrem me konfliktet tona të përditshme të vogla të korridorëve të politikës dhe të shohim vërtet a ka realisht rrezik që Ballkani të ballkanizohet përsëri. Ky është edhe tema e emisionit, apo ballkanizohet Ballkani, apo fryjnë erëra luftërash të reja. Për të folur për këtë, ka ftuar në këtë panel zotin Spartak Ngjela. Mirëmbrëma zotin Ngjela. Mirëmbrëma. Zotin Panajot Barka, studiues dhe mik i emisionit 360 gradë. Mirëmbrëma, faleminderit që keni ardhur nga Gjirokastra zotin Barka dhe e vlerësoj shumë parinë tuaj në studio. Ambasadorin Nesho, mikun tim të vjetër, ambasador dhe njohës i mirë i gjeopolitikës, një nga ekspertët për fat keq që duhet dëgjohen më mirë në debatet dhe në atë opinion bërjen, se thuash, e politikës jashtme dhe e arsyetimit gjeopolitik në Shqipëri. Faleminderit për parinë tuaj në studio. Faleminderit ju. Për herë të parë vjen në këtë studio zoja Elena Kocaqi. Mirëmbrëma zoja Kocaqi. Mirëmbrëma dhe faleminderit. Na keni tërhequr shumë herë vëmendjen me tezat dhe studimet e tuaja, ju jeni historiane dhe shumë e vëmendshme për raportin, po themi, raportin midis Shqipërisë dhe Greqisë, raportin midis, si thuash, sipas tezave tuaja, funksionit themelues i liro pellazg të shqiptarëve, që ne mendojmë që jemi trashëgimtarë të atyre. Ndoshta dhe jemi, ndoshta dhe se meritojmë të jemi, të nuk e dim. Unë do të bëja pyetjen e parë, të adetoja zotit Ngjela. Zotit Ngjela, si mendoni pse ka rënë në një gjumë, në thojza, kjo çështja e detit dhe që ishte përveç të tjera një rishkrim i një historie tre marrëdhënies. Paktën kështu ka thënë dhe kryeministri grek Tsipras, kështu ka thënë dhe ministri i jashtëm Bushati, po dhe Rama, midis dy vendeve të cilat kanë pas shpeshherë tensione artificiale ose ndoshta dhe reale. Pse ky element? Ndoshta futje e çështjes Çame, ndoshta një porosi nga një arbitër i tretë? E para njerë që duhet të gjejmë shkakun, që ka ndodhur. Para se sa të vim të marrëveshja që po stipulohet tani. Nuk po stipulohet. Im the që po punon. Jo, ka stopuar, më falë. Unë kam një gjë, bëj vetë monolog. Këtu s'dua dialog.
shumë mirë. Se kjo zona jote bën dialog, unë kam vetë të monolog. Atere, as ndërpres njeri dhe as duhet të ndërpres. Atere, duhet gjejmë kushti ose shkaku, ka qenë prishje e marrëveshjes. Pastaj vjen ndërtimi. Atere, pse o prish dhe kush e prishi? E prishi gjykata kushtetuese shqiptare. Pse? Sepse ishën thënë territore shqiptare. Natyrisht. Kush i dha territore shqiptare? Sali Berisha. Ka korupcion? Sigurisht, duhet ketë. Zara ka sa duash. Duhet ketë. Por, pyetja tjetër që bëhet, çfarë do të thotë det? Do të lëshoj territor Shqipëria. Kjo është historia. Shqipëria kërkojnë të lëshoj territor. Dhe Saliu ju e pat. Gjykata kushtetuese erëzoi. Tani, gjykata kushtetuese si doli kundër Saliut? Një kohë që ishte e Saliut. Këtu fillon arsye e tretë. Ishte Washingtonin mes. Patjetër. Këtë e dim gjithë. A i mori gjithë i qoj atje. Gjithë gjykatën. Atere, pse? Unë e kam bërë padin, kita dini. Padin e kam bërë unë, pavarësisht që ata ishën Saliut, i bëri presion këtë dhe tha, nuk e kem mbrojtjen e interesit kombëtar në dokumentat e partisë tënde dhe ti s'duhet të marrësh pjesë në gjykje, vajtë të marrën pjesë këta. Lëvizjen e kam bërë unë. Dhe Rama me erdhi dhe më tha ma kërkuan. Igor atje i thash, që ata ta kërkuan, patjetër do ta bësh. Tani pse hyri politika e lartë e NATO-s ose e Washingtonit në këtë çështje? Sepse Greqia ditë në Otranto. Otranto janë vetëm ne dhe italianët. Pik. Ka rregulla politika deri tani, unë e kam thënë, por këta kanë pas frikë. Dhe kjo do t'i qëndrojnë. Atëherë këtë marrëveshje po e drejtojnë prapa ata. Pse kush e drejton këtë? Ai si quhet Bushati, vërtet e mendon këtë ditë. Tani pastaj çfarë ka ndodhur në atë territor? Si është historia e atij territori? Dhe si janë zgjeruar dhe janë ngushtuar territoret mbas ardhjes së komunizmit në Shqipëri është një problem tjetër. Por këtu keni një letër që presidenti amerikan i dërgon Enver Hoxhës dhe i thot deri këtu asnjë santim më tutje nuk duhet shkosh sepse ne do kalojmë në forcë. Ai s'kalojmë. Se gjithë problemi është që ai e ka quar atë vijën atje dhe jo kot, po se ka bërë një gjyq për kanalin e Korfuzit dhe pyetja ishte ku është shkatruar foja fregata angleze, brenda territorit apo jashtë territorit? Keni fjalë për ato minat në kanalin e Korfuzit. Po, ku jashtë apo brenda territorit? Haga vendosi që është brenda territorit. Në rregull thanë këta. Fut sinorin brenda territorit, dhe mos sinorin nga. Pse? Sepse gjykata e Hagës bën këtë ekspertizën që kanë për këta sot. Qartë. E unë gjyqin këta. Pra, problemi qëndron që është një çështje e tillë, ka të zgjatemi se mërzisin dhe njerëzit. Pra, ky është një interes sot, dhe jo vetëm shqiptar, po është dhe një interes amerikan. Dhe ata do ta shikojnë me drejtësi, nuk mund të shikohet më me pa drejtësi. Pse heshtin? Duan bashkë heshtin se duan ekspertizë të reja ose ajo nuk e di. Korfuzi nuk është në Otranto? Cili? Korfuzi. Se thatë që nuk duan dalë në Greqisë në Otranto. Korfuzi është ishull grek në Otranto. Nuk është në Otranto. Otranto janë në dalje. Vetëm dy shtete. Otranto është gadishulli i Korfuzit me ketin e si quhet ajo, lutan. Ky është kanali i Korfuzit. Kanali i Otrantos. Në kanalin Otrantos ka vetëm dy shtete. Në rast se territori do shkonte ku e dha Saliu, ka rregulla të topografisë e cila e çonte deri atje. Se dolin ata atje. Dhe gjithë problemi ishte sepse gjithë erëzoja i koloneli ynë. Ai ishte personazhi kryesor. Ai ishte ka vlerë kombëtare. Sepse ai Pashaj. Sepse e morën ti këtu Pashajin e kishin. Sepse Pashaj tha këto nuk janë ishuj. Këto janë gur, morën gurët që ta vinin si sinor. Gjatë që nuk ishte pranuar as në gjyqin e Hagës, para as në momentet e tjera të ekspertizës dhe kaluan atje, erëzoi gjykata kushtetuese, jona, nuk ka më marrëveshje, kur do bëhet në favorin tonë, nuk mund të cedojmë sot territore kur ne jemi të fuqishëm. Okej, zoti Barka,
Praktikisht mund ta bëni edhe si polemik, po nëse s'keni, mund mos e bëni, si thua ka interes për të patur një tension midis Shqipërisë dhe Greqisë, sepse për shembull kemi edhe një deklarat të Cipras, kryeministrit grek, i cili thotë që në këtë marrëveshje që është marrëveshje për detin, duan të fusin nga dritare dhe çështjen çame, po çështja çame nuk ekziston. Pra, si thua në fillim pati një optimizëm për ndërtuar një marrëveshje kolonisë të re, të plot, pra si thua një paqe të qëndrueshme dhe një zgjidhje të përhershme të problemeve midis dy vendeve, por pas së prap ngeci. Shiko, si studiues, si minoritar, si gjirokastrit. Në të fund nuk kanë lidhje me problemi, me gjitha ta. Ate që duhet të thëmë është që fillimisht nuk ka informacion të cilin ne duhet të gjykojmë dhe është detyra jonë për të gjykuar. Mungesa informacionet është nga të dyja palët dhe... Për palët që në kupto? Palët Greqisht-Shqipëri. Oke. Dhe ne duhet të gjykojmë, do më thënë, si pas hamendësimeve ose si pas pasojave të dyta, të treta, sekundare. Unë mendoj në përgjithësi se Greqia kohët të fundit dhe konkretisht Ministri Jashtëm Kocas ka tentuar që duke nisur nga realitetet e reja ose për të rimarrë përsëri një rol lokomotive në Ballkan, se i takon ky rol për shkak të pozicionit të vet në strukturat evropiane dhe atlantike dhe roli që ka luajtur në përgjithësi. A Greqisë i përket roli lokomotivës në Ballkan? Në procese po. Çfarë kupton me lokomotivë në këtë rast? Me lokomotivë në aspekt për të krijuar garanci, stabilitet, paqe, bashkëpunim, rolin i cili u evidentua në samitin e Selanikut në 2003 dhe po rievidentohet së fundmi dhe Greqia kërkonte këtë gjithë ta stimulonte akoma më shumë qoftë me marrëveshjen që arriti me Shkupin, qoftë edhe me përpjekje që ka bërë për të zgjidhur problemet në formën e një pakete me Shqipërinë. Dhe këtu besoj se është vizioni i ri i Athinës në lidhje me Ballkanin. Këtu besoj gjithashtu... Kjo që është interpretimi juaj, kjo lokomotiv, se bie që ne të jemi gjithë vagona, do thënë. Jo, nuk thash... Vagonat nuk kanë motor, jo, për vazhduar metaforën tuaj, nëse roli i lokomotivës... A, do të ti statusin e monologu si avokat? Jo. Pa shumë i katër monologi, unë dhe mori i igi. E ka për mesazhin, po problemi është që nuk duhet të gjykuar në atë aspekt. Do më thënë, lokomotiva, po të sqaroj ndërhyrjen. Lokomotiva në këtë aspekt do thotë roli kryesor, jo rolin e lokomotivës dhe vagonave, do më thënë. Në rregull, ja u seruam, po, më falë. Në plan të dytë, mua më duket se duhet theksuar edhe iniciativa personale e zotit Kocas, ministrit të jashtëm grek, i cili kërkonte, jo vetëm të afirmonte vetën e tij si një politikan i ri, por edhe nga ana tjetër kërkoi që të shkunte të gjitha, si thuash, të gjitha mbeturinat që ishin në Ministrinë e Jashtme lidhur me probleme të ndryshme, siç e ka deklaruar dhe vetë në parlamentin grek. Dhe në këtë aspekt mendoj se kjo ishte përpjekja për të riparë, se askush nuk besoi unë nga cilado qeveri qoftë, nuk do të prishte marrëveshjen e detit të 2009-s, për arsye nga më të ndryshme. Se ishte leverdisme për Greqinë, mendon? Jo se ishte leverdisme, por kishte arritur një status juridik të përcaktuar. Cili ishte status juridik? Ishte nënshkruar nga të dy qeverit. Nëse Greqia, nuk do të stepej dhe ta kalonte në parlament, atëherë do ishte detyruar, domethënë, ta respektonte deri në fund atë gjë. Pse u step? Ato janë arsye të ndryshme të brendshme të Greqisë, jo çështjet e krizës, deficiteve të tjera, ndrymit të shpeshtë të qeverive. Apo mori parasysh vendimin e gjykatës kushtetuese shqiptare që e rrëzoi? Jo, nuk besoj se mori, nuk ka asnjë drejtë. Dhe ministri Kocas e deklaroi së fundmi, tha që është një vendim i njëanshëm, i brendshëm në Shqipërisë dhe nuk na pengon. Këtu është problemi që desha të ndaloja unë, që nuk na pengon ne, thoshte, por është problemi i brendshëm në Shqipërisë, vendimin gjykatës kushtetuese. Por ka një problem tjetër. Jo, po e bën të pavlefshme në shkrimin e marrëveshjes midis dy vendeve, apo jo? Jo, po të este në mënyrë të njëanshme Greqia, po pikërisht këtu do në vlerësoa, po të este në mënyrë të njëanshme Greqia, mund të detyronte Shqipërinë pasaj që të shkonte në
në forumet ndërkombëtare. Por Greqia tha, me mirë të ndalojmë të gjejmë një gjuhë mirë kuptimi, se sa këtë përplaset me Shqipërinë në forumet ndërkombëtare për këtë problem. Dhe këtu tani, problemi është që unë mendoj që përveç faktorëve të tretë, të cilët unë nuk besoj se janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë faktorë të tjerë periferik në rajon, ose jo periferik, ajo është çështje interpretimi, dhe mendoj që ajo që e pengon më shumë anën shqiptare në këtë marrëveshje, duke futur brenda dhe rolin e presidentit, është pikërisht kjo gjë, ato vijat e kuqe, të cilat ju referuan të gjithë bashkëbiseduesit nga pala shqiptare, që përbëjnë për ta vendimet e gjykatës kushtetuese. Okej, faleminderit. E hodhi poshtë arsyetim. Okej, Eleni. Kam që farë. Në lidhje me këtë çështje? Po pikërisht, pyetja është e një. Unë mendoj se Dhe mund të fillojmë tani të jemi interaktiv. Qeveria shqiptare nuk është se si në rastin e parë dhe në rastin e dytë, unë gjithmonë kam qenë në mendimit se nuk ka qenë serioze në negocimin e marrëveshjes me Greqinë, në lidhje me detin, sepse gjithmonë kanë mbajtur, marrëveshjet janë mbajtur fshehurazi, dhe gjithmonë marrëveshjet që të cilat mbahen ose bisedime ose marrëveshjet kur mbahen fshehurazi, ka diçka që i fshihet publikut, dhe kur bëhet fjalë për një pasuri të tillë kombëtare, sigurisht që këto do të jenë më transparente. Unë mendoj se, unë kam një mendim tjetër, sepse kjo marrëveshje pikërisht u la kur Shqipëria nuk mori statusin e vendit kandidat në qershor, do të thënë që ishte për në, sepse deri atëherë, do të thënë i duhej vota e Greqisë, ndoshta ishte edhe një lëvizje që nuk u përfundua, por u premtua se do përfundonte, kështu siç u bë edhe në rastin e marrëveshjes parë, ku gjykata kushtetuese, e cila ishte në fakt e zgjedhur nga vetë partia që ishte në pushtet e hodhi poshtë, unë mendoj se kjo ishte ndoshta edhe një lojë politike e brendshme. Në të dyja palët mendoj se nuk është se kanë lozur drejt, sepse edhe Greqia ka, në këtë rast për shembull, ka deklaruar se nuk ka një problem çam. Dhe ajo që është më irrituese është se kërkon të imponojë ty tekstet e historisë sipas filozofisë dhe mentalitetit të Greqisë, kur gjithmonë tekstet e historisë bën mbi bazën e dokumenteve dhe mbi bazën e autorëve antik apo mesjetar apo modern, dhe nuk bëhen me imponim politik. Dhe ajo që është më e rëndësishme, sepse ishte një nga kërkesat që ka imponim politik. Po sepse është më imponim politik në momentin. Nuk kemi shteti pavarur, se mund na imponoj politikisht. Kjo është ajo që ty ta imponon shteti tjetër, të bësh historinë, të heq shepirin, të heq çamërin, ta bësh ti si dua unë. Ne kemi bërë ne këto. Po jo, nuk kemi arrit marrëveshje, po është një pretendim i Greqisë. E para, e dyta, Greqia gjithmonë, si mua për këtë më ka ardhur shumë keq, sepse zoti Cipra nuk mund të krahasohet me politikantë e vjetër të Greqisë. Zoti Cipras është një fakt për Greqinë që e ka, sepse është modern dhe vizionar, pra ka shkputur atë politikën tradicionale në Greqi dhe është më i përparuar dhe për këtë duhet mbështetur, por në lidhje me çështjen çame, ai mbajti një politikë të vjetër. Unë e kuptoj zotin Cipras, sepse ka një presion shumë të madh brenda Greqisë për këtë çështje, por çështja çame nuk është një çështje që i përket vetëm Greqisë, është çështje ndërkombëtare. Ne nuk kemi pasur politikë zyrtare shtetërore. Se vërtet bërë një batut ku e ke cilësuar vetë Cipras si me origjinë albanite? E kishin marrë gjitha mediat. Në fakt, unë pash prita 2 ditë, po nga arta, është çamë realisht fatikisht. Unë e kam thënë që Greqia nuk ka popullsi greke në kuptimin që thot Greqia, sepse popullsia e Greqisë në momentin që Greqia u bështet, të 100 ata që luftuan ishin të 100 arvanit, tërë me fustanella, të tërë shqiptarët vajtën i vunë mbretit kuroron, aty nuk ishte një grek mes atyre, ata ishin shqiptar ortodoks. Dhe kjo është më së e qartë dhe për historianët e vetë Greqisë. Mos po e tepërojmë pak me këtë se mos... Nuk po e tepërojmë sepse këtë filozofi të re e kanë edhe vetë. Noli ka bërë një sondazh dhe thot, do të marri një X shumë dikush që më zgjidh një udhëheqës të kryengritjes në Greqi që është grek. Pra asnjë. E bajti një vit sondazhin në gazetë dhe asnjë nuk doli. Pra kjo dihet e ditë ato studiuesit e tyre, historianët e tyre janë më të përparuar se historianët ta. Mua më vjen, më fal, nuk të ndërprita. Kur të mbaroj. Historianët e tyre janë më të përparuar, ta mbaroj unë, janë më të përparuar se historianët ta. Për hir të së vërtetës, unë shoh ndryshime te historianët e Greqisë dhe nuk shoh te historianët e Shqipërisë që pranojnë elementin arvanit, që është shumicë, se po të shikosh historianët e tyre. Po. Ju jeni historiane? Unë kam mbaruar studimet për histori juridik, jam dhe juriste dhe shkencë politike. Bravo. Ju nuk jeni e shitur? E shikut. E shitur? Absolutisht jo. Janë të shitur ata, që thua të janë historian. Mua më tregon, kam 30 vjet që luftoj me ta. Mirë, dakord, unë nuk jam. Nuk je shitur. Mua nuk ka para në Institut të Historisë, gjozojmë, falë se nuk ju njoh. Ikni në Institut të Historisë dhe shiko merë defterët që ka përkthyer, defterët turq, se turqë mbasi bënte pushtimin, regjistronte, ti e di se historiani regjistronte popullsinë. Merë regjistrat turq që ka përkthyer
Vebi thashe, Vegji Buaraja dhe Mëshirem Janina, nga Osmanishtja. Është gjë interesante sepse del me tezën e Petros. Të gjithë janë, dëgjoj emrat, nga Imara dhe deri në Prevez. Dhe deri në Peloponez. Deri në Prevez. Dëgjoj. Do Deda. Po. I ka parë. Do Deda, gjithë Deda. Të gjithë verior. Të gjithë katolik. Vetëm një të dhënë agjenturore të Napoleon Bonaparte. Pse nuk e botojnë ata atë? Se pyeta këta, unë pse s'botojnë? Nuk intereson se na i prishet, më fal, na i prishet qefi Greqisë. Sepse pikërisht marrëdhëniet me Greqinë i kanë prishur këto të tonut me të tilla gjëra se po ti thua të vërtetën. Ka futur në libër dhe vën farcën në pres. Më kanë thënë që i ka futur në libër. Zotria tha që nuk pranoj debat, tani bëj debat se nuk pranon, avokat. Ka det pranon, se që nuk pranon debat. Të lutem, le të bëj pyetjet, mbaroj vetëm këtë dhe e mbyll këtë. Tani në 1800 Napoleon Bonaparte dërgon 1800 dërgon 2 ortodoks shqiptar nga Peloponezi, Dhimo dhe Nikos Stefanopoli, që e pranojnë dhe vetë thot flasim shqip, kjo është gjua jonë etj, për të bërë një studim se ku fillon Shqipëria dhe ku mbaron. 1800, kur është Napoleon Bonaparte në pushtet. Dhe e keni dokumenti zyrtar në Francë, e keni online, po të donin frëngjisht, dhe thot Shqipëria jugut fillon në Peloponez dhe mbaron Vlorë. Dhe Shqipëria e veriut thot fillon Vlorë dhe mbaron Dalmaci. Dhe kjo është Shqipëria përpara 200 vjetësh. Çfarë ka ndodhur? Ndodhi që shqiptarët bën shtetin grek dhe ndodhi që Evropa shtetin shqiptar të parë që u bë Greqi, ja shndroi me gjuhën teknike kojne, u shndroi në diçka tjetër. O vajzë, termi shqiptar sapo kishte dalë Arvanit pra, qarë do shqiplat më vjen keq, mos i ngatroj element. Dhe e dyta e punës, mësojnë historinë për Sëmbari, mësojnë historinë për Sëmbari për arsye se ato emra që thua ti që janë katolik nga Shqipëria sot. Ortodoks, jo katolik. Jo, ata ishin katolik. Ke gabim. Kush është katolik? Të gjithë ata që kanë zbritur në Imar nga veriu pas vdekjes së Skënderbeut, ishin katolik. Jo, zotri, nuk kanë zbritur, ata kanë qenë 1200 në Peloponez. Ai ka luftuar, Nuac Gura ka luftuar. Ore me turqit kush luftoi në Greqi? Kur erdhën turqit, kanë luftuar vetëm shqiptarë. Në 1800 kush luftoi në Greqi? Vetëm shqiptarë. Nuk del more nxirr një grek aty brenda. Unë dua të di më nxirr një grek të 1821 dhe 1829 që ka luftuar në Greqi, dua një grek. Ma nxirr pra. Se se nxjerrin as grekët vetë. Më fal. Të flasim drejt. Këtu është, domethënë, në qoftë se ne do rrim vazhdimisht duke rimar, po të gjithë të bëjmë, më fal. Po duhet ta rimarim se ta më vjen keq tani. Ta japim të drejtë. Po më vjen do të bëj një vërejtje të vogël. Ti ke diplom juridike, ke diplom politike, ke diplom historian dhe ashtu. Po më sot të pak. Po më sot të dëgjosh tjetër. Po kam fjalën dhe ti më ndërpret, vazhdo sepse po unë kërkova fjalën dhe më dhan. Po. Edha shumë. Nuk e jepet fjalën, do të vazhdoj kjo. Po çfarë pyetje do të bëj unë? Jo, absolutisht ta mbaroj unë. Mbaroj ti, të shkruaj kur të mbaroj. Ta mbaroj unë. Dhe këtu ka ndodhur një manipulim shumë i madh i historisë. Dhe kur momenti që Greqia ty të thot unë dua të drejta për minoritetin tim që kam në Shqipëri, që i ka të drejtat një mësues për 5 fëmijë nuk i ka asnjë në Evropë, ti duhet kërkosh respektivisht si shtet të drejta për arvanitët, të drejta për çamët ortodoks që i ka atje, të drejta për çamët musliman që janë në Shqipëri dhe të drejta për shqiptarët e Shqipërisë janë 1 milion dhe të drejta për shqiptarët e Maqedonisë që përbëjnë ti mbledhësh bashkë ta përbëj shumicën e popullsisë greqisë. Ku i ke ti këto të drejta etnike dhe kombëtare me asnjë vend? Marrëdhëniet të reciprocitetit nuk mund të vazhdoj. Dhe në kushtet ku kemi një gjeopolitik të ndryshuar, Greqia të vetmin aleat Ballkan ka shqiptarët. Do ta themi kur të dalim te pjesa tjetër se çfarë ndodh. Do e keni para përgatitur atë gjë. Më thuaj çikë. Më fal. Do bëj një pyetje. Më thuaj sa arvanitës ke pyetur ti që pranon që janë shqiptar? Unë kam qenë në Livadhia dhe gjithë Livadhia ose Teba ose Thiva flasin i madh dhe i vogël shqip. Jam, e di çfarë thon, jemi çam, jemi arvanit. Vajzë dëgjoj pyetjen. Më thuaj kush pranon që është shqiptar? Po çfarë janë ata? Që flasin shqip. Grek janë, pavarësisht se flasin shqip. Po janë grek që flasin shqip, ha? Patjetër që ka thënë Atania. Dakor të. Dakor, se ka një. Ata janë. Mos bëni zhurmë, më fal. Kanë kulturë dhe. Ço më thon grek që flasin shqip. Një sekondë. Që flasin dhe gjuhën arvanitase. A flasin dhe gjuhën arvanitase, jo që flasin shqip. Po se të vdekur diçan shqip apo? Jo, si? Të vdekur diçan shqip. Jo, greqisht.
Sa është e vërtetë? Më mirë nuk e di. O zhej, Greqia ka 4 etni brenda, ka arvanit shumicën, ka vle, ka turq dhe slav. Nuk ka grek si shton këta. Sepse është ndarë 3 miletet fetare dhe miletet fetare ortodoks, shqiptar... Nuk mund të mohojmë me ekzistencën e... Jo, nuk ka grek si Kjo për fletë për shqiptarë. Po më flasë që shumica e Greqisë është me shqiptarë, pëse temi të vërtet e pranojnë... Era parë që unë dëgjoj, një sekundë, era parë që dëgjoj një përpërzim nga një studiusi panajoti që arvanitasit se janë grek që flasin shqip. Flasin dhe shqip, flasin dhe gjunë arvanitase. Pa e kalojnë bres për bres pra shqip. Flasin gjunë arvanitase. E duan si gjuë, e kanë zgjedhur. Jo, nuk e pranojnë shqip ata. E kanë zgjedhur si gjuë, si s'puna. Jo, ata brenda... Po pse do flasin shqip ata në shtëpi? Në shtëpi, jo, në shtëpi nuk flasim. Qa e kanë si gjuë, një minut pa, e kanë si gjuë masone, si gjuë të fshetë që mos e marrë vesh tjerët. Po e kanë pësuar, se shkolla shqipe s'ka në Greqi. Pra, dëgjo. E kanë brez pas brezi. E kanë brez pas brezi, për arsye se në kohën e kriqizatave, kur u shkëtuan teritoret nga sëmundjet dhe nga luftrat, atëherë u vendosen dhe nga arkondet bizantin, u vendosen edhe gjitha teritoret të boshatisura greke, u vendosen stratiotes që ishin arvanitasit, të cilët shqyrshin për ato gjë, të cilët në vijimësi... Stratiotes do thotë luftëtar. Ushtar. Të cilët në vijim kanë marrë identitetin grekë dhe në këtë logjik kanë ruajtur dhe gjuhën arvanitase. Ate do vënë ushtar, kaq shumë ushtar, në origji shqiptare kishte... Ja të t'jap një shembull konkret. Ali Pash Tepelena thoshte që në Thesali dhe në Epir, unë dhe djemtë mi kam 72.000 ushtar shqiptar të ardhur nga veriu. Thuaj, me bjemra mirëditor. Pra, 72.000 ushtar, përveç familjeve dhe... Këta ka populluar Greqinë të sotshme, edhe flasin shqip. Edhe kanë asimilu dhe grekët, që s'let janë shqiptarë që janë elenizuar. Se një nga dyja tani, Jo, ka disa kategori. Janë arvanitasit, të cilët baron vajtja e arvanitas ose deportimin e arvanitasve diku në shekullin, do më thënë pas kriqizatave, atje mbaron. Kemi dyndjen tjetër të shqiptarëve përsërish në arvanitas, nuk termi shqiptar thash ka dalë në fundin e shekullit 18, fillimin e shekullit 19, dhe ata ishin të cilët kanë zbritur në Epir dhe në Janin, ka zbritur me Stefan Dushanin. Në mbështetje të Stefan Dushanit, dhe atje është era e parë që shfaqen me tendenca politike. Jo, pra nuk janë të vjetër. Jo, qësa lagja plaka në Athinë që shumë e vjetër. Është plak, nuk është plak. është plaka. Ta kanë nga Stefan Dushani këta. Jo, në flasë për ata. Flasë për atë në Epir, thash për herë të parë. Për herë të parë kanë zbritur me Stefan Dushanin. Mendohen në Athinë, mos e po flasë. Edhe si pas të teorie, arvanitasit në asimilun tër greke dhe nuk në lanë asin grek Greqi. Tër greku të këtër për shqip. Unë kuptoj që këto gjërat kaj të thella pasë ura... Më bëjtë nëse kjo është një histori që do vazhdoj, lutem. është një histori që do vazhdoj. Da, bështë emisionin tim. Jo, dhe unë nuk jam ose do flasim për histori, ose do flasim për unë jam i detyruar të jap një përgjigje. Unë them ballkanizimi i Ballkanit. Dhe në fakt, kjo mos përputhje, po themi bindje, shkajt forta, mbi origjinat e popujve që ndonin në shtres të marrëdhënieve, kjo e pengon një marrëveshje, një marrëveshje. Më vjen shumë keq. Etnia dallon nga gjuha. Kjo është aksion. Historianët e fillores nuk mund të dinë këtë. Etnia del nga gjuha. Etnia del nga gjuha. Merë emrin me ka është e lidhur me gjuhën. Gjuha është një nga 5 elemente. Jashtë gjuhës, të lutem nuk unë bëj vetëm. Nuk bëj dialog të lutem. Duke folur për historianët e fillor po të thënë që Ik. Ç'pun ke me mua? Kam punë me emisionin. Pra, gjuha është një nga 5 elementet që përbëjnë etni. Gjuha që në fletë Greqia është teknikë. Të gjosh mua të unë një dilemma ata që të ndërpres njeri nuk duhet të më ndërpres njeri. Pik. Nuk e kam fjalën. Gjuha është elementi kryesor i etnisë, zotëri. Nga jo në ndan nga të tjerë. Dhim të gjuha shqipe. E dini
e dini pikpamjen për gjuhën shqipe të universiteteve më të mëdha të botës sot? A e dini? Jo. Ja u them unë. Me vjetra në botë. Do ta dëgjoni. Tani pse ndodh sot kjo? Sepse sot fuqitë e mëdha që na kanë luftuar, janë kthyer te ne. Po flasim në një sens politik, janë me ne, nuk ka më njëri nga ata. Pra, çështja është, a do t'i vendosin të drejtat e shqiptarëve që i kanë shkelur këta çakej nga veriu dhe nga jugu? Do të shikojmë. Ato kanë qenë çakej, barbar, që na kanë marrë territoret, fëshesin dhe dëngla, gjua shqipe dhe të shqiptarëve, dhe nuk është e arvanitasve. Shqipëria quhet Albani, zotëri, di pa? Edhe gjua është albaneze. Kush e ka thënë? Ju lutem, gjithë bota i thotë Albani, Shqipëri zë ne jemi albanez. Po kush ja vuri emrin mu? Jo të mja ka thënë, dorish tani atë do mbësht të flasë mua patjetër gjëna na ime. Patjetër gjëna na ime ka thënë, jo na tënde. Gjyshi yt ja ka thënë pa. Tani të lutem edhe një herë. Kush e ka vënë emrin, se ka vënë emrin tani këtë në broshkulla. Neve quhemi Albani, zotri. Arvanitos, arbanez, albanez dhe shqiptar është e njëjta gjë. Shqiptar, kita dini ju, se nuk dini nga vjen tezi, e keni te Buzuku. Gjua ka qenë shqipe gjithmonë. Njerëzit quheshin arvanitas. Qartë. Është ka zgjidhur shkenca, është kështu zonjë. Ja ku e ka historianën. Edhe te Buzuku, edhe te Budi, edhe te Bogdani. Gjua thot shqip. Bile fishta që është shumë i dhënë pas tyre, se është katolik, i thot gjua skype, a e ke parë? Po. Pra, problemi është që ne kemi një tharm të madh katolik këtu. Kësë mund të bëjnë dot, as grek, as gjë. Pse? Flet shqip. Atëre është gegnishtja. Cila është gjua? Gjua që të kemi parasysh një gjë. Gjua jonë që do të ruajmë me fanatizëm është gegnishtja. Të gjithë filologët e mëdhej sot, që japin që gjithë këto gjuhë rrothur kanë dalë nga Shqipja, me gegnishtën i provojnë edhe ytat me gegnishtën i provojnë. Mund ta apostoj në ballë zoni. S'ka më të fut njëri në ballë, nuk bëj dialog. Të lutem. Nuk bëj monolog. Pra, tani vim këtu, vim te kjo. Kjo s'ka mbaruar. Atëre, gjua na mban ne. Këta që thonë këta arvanitas, që kam takuar unë, e disim ka thonë. I thash, se kena arruar Shqipen? Si të arruar Shqipen, gjua e Zotit, tha. Ashtu është. A thonë kështu? Pra, lutëm dhe një. Pra, gjuhë hynore, thatë. Pra, edhe ka të drejtë. Pra, problemi që ndronë, tani. Çdo bëhet me Shqipen, edhe me shqiptarët, shenjat janë pozitive. Përse? Gjysmën e teritorit që na kish marrë e morën. Jemi të saktë. Dhe janë 2 shtete shqiptarë në Ballkan. Do t'i lënë 2 shtete, apo do t'i bashkojnë? Nuk është pjesë e kësaj. Shtetet bashkohen me luftë, avokat. Aha, mirë, bashkohen me luftë. Do më t'i gjosh mua tani. Era luftë vim. Tani vim të teritorit, që theti. Vim të teritorit që po bisedojmë. Dhe të çamët që nuk ma leta ta mbaronja. Dijoni të them sotri. Çështja çame. Dhe çështja e Kosovës kanë qenë të dyja të varrosura, një herësht dhe njësoj. Të dyja me genocid. Genocid anti-shqiptar andej, genocid anti-shqiptar këtu. Janë provuar. Pra, të dyja me genocid, të dyja kundër shqiptarëve, po ju morën të keqen. Shqiptarët mbjetuan. Në qoftë se shqiptarët, thot një Gjerman, nga këta albanologët, duket Joklja, nuk e di, ky Hani, në qoftë se shqiptarët do mbjetojnë, atje do kthehet historia e Ballkanit. Se kanë fituar betejën. Atje do kthehet historia e Ballkanit. Tani vim, mos e zgjatin, bëj një emision tjetër të them unë Iliadën dhe se ç'i mendon ti se po ti mendon që më afër me grekishtën e vjetër të cila gjuhë është? Kjo e këtyre? Kjo e këtyre para kalon për a jeri vetë si më të. Shiona. Shiona më. Nuk ka thënë, nuk ka thënë. Arkivi s'ka thënë asnjëherë para kalon. Dëgjoj me mendje, është gjua me enfazën tonë. Ata kanë tregon ç'më ndodhin ato e lishtë ti më një mirë. Ti më një mirë, atë kanë thënë ç'më ndodhin në Fiera Milanos. Që pashë thua 1 minutë, që pashë Antigonën. Edhe ç'më thanë gjuhëtarët italianë atje. Okej. Ti e di. Do të thotë se pas publicitet do t'i kërkoj unë. Do ta fus ambasadorin, po. Do t'i kërkoj unë. Patjetër, të vjetër me. Shiko, e para punës mos gatrojmë, as mos abuzojmë,
as mos të ngatrojmë konceptet. Unë duhet i themi diçka, ja thash edhe jashtë, po ja them edhe këtu. E para punës, generalet që kanë bërë puçin e shtetit në Greqi ishin nga Topova. Ishin topovar. Joanidi, që është familje e njohur, ishin edhe ushtarak në Shqipëri. E dyta, kam kërkuar, pas emisionit të parë që kishim debati, kam kërkuar dhe fisi i ngjelës, rrenjë pas rrenje, ishte në Greqi dhe ishin grek. Dhe, po të them akoma, ka familje të cilët, ka familje të cilët... Dajë që ke dysh tani, se është bukur, po. Ka familje të cilët në lungjëri, në shumë familje në lungjëri, të cilët, njëjti trunë, me të njëjtin mbiemër, po dush i them dhe mbiemra. Të cilët, ata që, jo, s'është problem, s'është... Jo, i mbaj mënd... Se kjo është ballkanizimi, më falë, unë i mbaj mënd, po problemi është që ato janë çështje personale, dhe unë nuk më të marrë të dhënat personale, je shumë elegant, jo, më vjen keq, të cilët... Po, të vitëm i gjë para ka një gjë, për personat publik përfshirë dhe mua, s'ka jetë personal, ne kemi bërë marrëveshje. Jo, ata janë njerëz të zakonshëm. Ata janë njerëz të zakonshëm. Dakor, po dhe ti që ke gratë? Ata janë njerëz të zakonshëm. Më fal. Ne tani kjo dihet. Ai ka zakoria ai ke. Po. Më fal, ta mbaroj. Ne jemi gjithë ortodoks. Jemi gjithë ortodoks, po. Më vjen keq u burdo tani. Mos e bëj se ka shëroz. Si? Të pranojnë dokumentat tuat? Ti ke dokumentat? Po dokumenta kam, unë dokumenta flas. Ore, ti po flet me mua, nuk po flet me mua. Ti po flet për mua. Të mbaroj se po i marr. Baka gjena me origjinë greke, thot Panajot Baga. Fami, po jo. Panajot Baga 2 pika. Ta dal gjena me origjinë greke. Shikon gjela. Gjela po dëgjoj. Gjela me flet me mua, jo për mua zotri, se po të flas unë për ty, e diku të nxjerr apo ja? Po mirë, unë nuk kam frikë. Unë flas me ty, jo për ty. Më vjen keq tani, do më lesh të mbaroj. Unë nuk jam një fshatar. Do më lesh të mbaroj dashur. Ti ke hedhur gur. Më shumë se po gur. Historinë e vendit tim? Ke gur? Histori më burr do. Ti do të tregosh historinë tënde. O zotri, jo ka gjë njerëz, bëj debat. Po me ti më të bërë, unë ka fjallën. Si më të bërë, dhe premën mua. Po jo. Të gjithë budalla, dhe ti fletë në si budalla. Po do të përmëndë. Që ka budalla gjë këta, pra mdaj pas ke marrë këtë të lakon, këj vjen për supë pëtore. Këj vjen për supë, paguar për supë nga atina. A jeri vetë si vendos. Po e të rejtë tani. Unë nuk jam nivelin gjelës. Njërë njëllin unë, këta ta marrin vesh edhe shqiptarë, kam njërë një ditë në shtëpinë e Azem Ajdarit. Ishte shtrirë në qilim më të poshtë, mbante duart kështu dhe thoshte, o Azem, ku të t'ja fusim nesër? No, ba, vjen t'ja ke. Dhe vazhdimisht... Ka dojë shumë personale... Rajonale, dhe gjëra personale... Dhe abuzon... Mos ka dojë në personale. Jo, nuk është personale. Jo, personale tipa se ti the tani që unë e di që origina jote vjen kështu e... Ti kalove personale. Ti kalove personale. Ti thënë atë që thua ti ballkanizim. Dhe për të thënë, dhe për të shumë familje, nga shumë vënde... Janë të përzira dhe ata që janë në Greqi janë grek, ata që janë në Tiranë, ata që janë në Lungjeri nuk flasin, ata që janë në Tiranë janë shqiptar. Po David, ka të flasin gjithë Shqip. Mirë më e dyta, jo, nuk duhet abuzuar me çfarë di unë. Është vërtet që shteti shqiptar nuk u mbështet si të gjitha shtetet e tjera mbi bazën e fesë, po u mbështet mbi bazën e gjuhës shqipe. Kjo është e vërtet. Jo mbi bazën e fesë, se fillimisht të gjitha shtetet që u krijuan pas shembjes, pas të sëmurët të Bosforit, u krijuan mbi bazën e fesë. Dhe ishte krishterë. Dhe, por ama, kjo nuk do të thotë që gjuha është përfaqësuese e identitetit etnik. Gjuha është vetëm një element. Është një element. Dhe ndërgjegja është përcaktuese dhe jo origjina për sa i përket çështjes identitetit etnik. Ndërgjegja sipas tyre është unë bani shumë gjatë, do të kaloj publicitet në fal zonë Nelso. Me një do filloj me ju, a dhe publicitet dhe kthehemi përsëri te 164. Në nëntor të vitit 2017, ministrat e jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë, Ditmir Bushati dhe Niko Kocias, u takua në Kret
ku folën për një agjendë të hapur bisedimesh dhe ku vendin kryesor e zuri marrëveshja e detit dhe heqja e ligjit të luftës. Kocias u shfaq mjaft mikpritës në këtë takim dhe optimist që në nisje të këtyre bisedimeve. Madje pas vizitës në shpellën e Zeusit në ishullin e Kretës, të dy ministrat u shfaqën duke kërcyer zorbën, një valle tradicionale e kësaj zone. Takimi i dytë i bisedimeve shqiptaro-greke të kryesuar nga dyshja Bushati Kocias u zhvillua në Korçë në 19 deri në 21 janar 2018. Ky takim ishte vijimi i takimit që u zhvillua në Kretë, ku u fol për çështje ende të pazgjidhura mes palëve. Të gjithë prisnin edhe ndonjë valle korçare ndërmjet dy ministrave, por duket se diçka nuk funksionoi në protokollin përkatës. Ministri Bushati u shpreh se nuk kishte asgjë sekrete, pasi temat ishin thënë publikisht, por diçka e re dhe konkrete ishte hedhur në tavolinë. Grekët folën për pronat e kishës ortodokse dhe statusin e tyre, ndërsa pala shqiptare ka kërkuar heqjen e pengesave për lëvizje në kufi drejt Greqisë të komunitetit Çam. Çështja e detit mbeti ende më e nxehta e agjendës Bushati Kocias, për të cilën u shpresua se mund të kishte një marrëveshje brenda muajit prill të vitit 2018, por koha tregoi se ishte një premtim pa rezultat. Pas takimit në Kretë dhe Korçë, ministri i jashtëm grek Nikos Kocias në një intervistë për mediat vendase deklaroi se është arritur dakordësi me Shqipërinë për sa i përket vijës së kufirit detar mes dy vendeve, ku Greqia do të përfitojë nga kjo 12 milje detare. Kjo deklaratë e Kocias ngjalli mjaft reagime në skenën politike shqiptare, e padyshim tek opozita e cila e përktheu si shitje të detit. Ditmir Bushati, gjatë një interviste për Zërin e Amerikës, në lidhje me deklaratën e homologut të tij grek për zgjerim të ujrave territoriale nga Greqia, u shpreh: "Unë nuk e di se çfarë ka dashur të thotë ministri i jashtëm grek, por di që i gjithë procesi i bisedimeve me Greqinë udhëhiqet nga parimet e të drejtës ndërkombëtare, nga konventa mbi të drejtat e detit, nga parimet e të drejtës kushtetuese dhe legjislacionet respektive." Në 29 mars, Kocias erdhi sërish në Shqipëri. Këtë herë në Tiranë, por një vizitë disa orëshe pasi presidenti i Republikës Ilir Meta i dha autorizimin për negociatat me Greqinë. Takimi u mbajt në ambientet e Ministrisë së Jashtme. Kësaj radhe mungoi krejtësisht ngrohtësia, përqafimet e aq më tepër vallëzimi i shpenguar i dy ministrave. Kocias mësohet se i vuri kusht Bushatit para se të nis takimin që të mos i përmendet çështja Çame. Nuk dua në takim asnjë fjalë për Çamërinë. Nëse më përmendet Çamëria, iki nga takimi, mësohet i ketë thënë Kocias ministrit Bushati. Mirëpo në njoftimin zyrtar, Ministria e Jashtme deklaron se dy palët rënë dakord për hapat e mëtejshëm që do të ndërmerren për avancimin e gjetjes së zgjidhjeve për çështjet e përbashkëta, por çështja Çame nuk përmendet. Ministria e Jashtme greke në deklaratën e publikuar në faqen e saj zyrtare konfirmoi se takimi i Tiranës u zhvillua në një klim konstruktive dhe bashkëpunuese ku u fol për përcaktimin e kufive detar. Në disa ditë pas këtij takimi të ftohtë dhe të tendosur, në 4 maj 2018, samiti Selanikut mblodhi ministrat e jashtëm të brendshëm dhe të transportit të Greqisë, Shqipërisë, Maqedonisë dhe Bullgarisë. Nikos Kocias u takua me homologun shqiptar Bushati për marrëveshjen midis dy vendeve si dhe me homologun Maqedonas për çështjen e emrit zyrtar të shtetit slav. Pas takimit me Bushatin, Kocias në një postim në Twitter tha se jemi afër zgjidhjes së gjithë problemeve në marrëdhëniet tona me Shqipërinë. Në fillim të qershorit të këtij viti, ministri i jashtëm Bushati foli për një tjetër takim të tij me Kocias, por mohoi zërat se ka një presion mbi qeverinë shqiptare për mbylljen e marrëveshjes në datën 28-29 qershor. Bushati cilësoi procesin si një proces pa kthim dhe ku palët, në një të ardhme jo të largët, do shkonin në një marrëveshje. Pasi mbylli marrëveshjen me Maqedoninë për çështjen e emrit, Kocias u shpreh se nuk do të bënte pushime vere deri në përfundim të marrëveshjes me Shqipërinë, por gjatë verës nuk ndodhi asgjë për të shënuar. Por vjeshta, i gjeti të dy vendet ende pa një marrëveshje të firmosur, ndërkohë që shumica politike e Bushati humbi mbështetjen dhe besimin politik të Shpëtimit Drizit, lider të PD-s që nuk kurseu akuzat për shitjen e çështjes Çame nga ana e qeverisë aktuale. Ndërkohë në të gjithë periudhën e negociatave për një marrëveshje të re shqiptaro-greke, trysnia e shoqërisë civile dhe politikës rriti tensionet që rëndoi akuzat ndaj përfaqësuesve të qeverisë shqiptare që, sipas tyre, kanë humbur territore shqiptare dhe janë nështruar skemës helene. Kocias me deklaratat e tij të befasishme për publikun grek, por që kanë pasur jehon të madhe edhe në Shqipëri, e ka vënë disa herë në vështirësi palën shqiptare duke përgënjeshtruar deklarata dhe qëndrimet e saj zyrtare. Rikthehemi përsëri në 360 gradë, apo ballkanizohet Ballkani, apo fryjnë era lufte të reja, luftash të reja në trojet tona. Në fakt, duke llogaritur temperaturën e lartë të debatit dhe në këtë studio, duket se ka një realitet të nëndheshëm i cili sipas njërës palë po del në sipërfaqe dhe dalja në sipërfaqe e kësaj të nëndheshme, e cila se thosh ngre në standardet të reja shqipe dhe shqiptarët, nuk pranohet nga fqinjët dhe kjo krijon ndoshta një konflikt kulturor, idesh, por edhe interesash. Megjithatë,
doja të bëja një pyetje, por I hapen zotët ambasador Nesho, kërkojnë ndjes për mungesën e gjatë debatit, praktikisht po hapen 3 vatra. Pra kemi një marrëveshje detare, e cila në fakt është një marrëveshje kufish, pavarësisht se palët mundohen të thonë jo, është një lloj gjëje, një lloj I lëm pa emër, është një ratifikim, në fakt përcaktohen kufit detar. Kufit detar kuptohet që janë dhe kufit e shelfit detar, pra janë kufit e nëndetit, pasuri, etj. Dhe janë territore. E parë, diskutohet për ndryshimin e emrit të një shteti, siç është Maqedonia, të quhet Maqedonia Veriore, etj. Pra kërkesë kjo e lokomotivës Elene, që u pranua nga Shkupi, u pranua dhe nga Brukseli dhe në 30 shtator Maqedonas do thjerën për votim. Po njëkohësisht në verë, pikërisht në kulmin e vapës, Hashim Thaçi gjeti momentin oportun që politika ditës ishte e fjetur dhe hodhi tezat e veta me shumë forcë, bile tani ka bërë një tur, ka ardhur në Tiranë, ka shkuar në Shkup etj. Pikërisht për të forcuar tezat, ne duhet shkëmbejmë territore me Serbinë dhe se thua të mbyllim mirë kufit me. Pra, ka paralajmërime shumë tega, për këtë se thonë kufit ndryshon gjithmonë me gjak, ka dikush që thotë hapet kutia Pandorës, dikush që thotë jo. Këto ndryshime ndoshta krijojnë ekuilibër. Mendimi juaj, pra, jemi afër luftës apo jemi afër zgjidhjes për të shmangur luftrat në Ballkan, luftrat e reja? Sigurisht, të gjitha kompromiset dhe veprimtaritë bëjnë që të shmangin luftën dhe të gjejnë paqen. Unë duhet të 3 këto kategori që thatë ju, çështja e detit me Greqinë, ndryshimi I emrit të Maqedonisë, edhe problemi I ri, që po, të gjitha duhet të ndajnë në 2 kategori. Procesi I marrëveshjes me Greqinë është një proces që duhet vazhdonte midis 2 vendeve që janë jo vetëm fqenjë, por Shqipëria me ardhjen e demokracisë e kishte një nga partnerë strategjik natyral, gjë që është pranuar nga perëndimi që midis Italisë dhe Greqisë, interesat do të konvergjonin për të patur atë integrimin drejt boshtit euroatlantik të Shqipërisë. Një proces me detin është sigurisht për ndarjen e shelfit kontinental, që janë interesa ekonomike të vendeve. Dhe vendet që kanë një statur më të dukshme, si Greqia, që kanë një popullsi më të madhe, një prezencë në Komitetin Ndërkombëtar, sigurisht luajnë dhe krijojnë të prioritete në këto marrëveshje. Dhe këtu duam të ndalem duke nënvizuar një fakt. Çështja e delimitimit ndahet në 2 procese. Domethënë, nga protokolli I Firencës neve të 24-s nuk kishte një kufi, kishte një vizë të drejtë nga Kepi Stillos që kalonte mes për mes kanalit Korfuzit. Tani, për të bërë shelfin kontinental, sigurisht do të bëhet edhe saktësimi I kufirit. Zakonisht, marrëveshjet që bëhen me shelfin kontinental I takojnë qeverive dhe marrëveshjet po të mos kishin ngarkesa politike, siç morën në Shqipëri, që në shumë raste nga partia dhe nga zoti Rama morën edhe nota sensibilizuese, do të ishin marrëveshje të cilat kalonin në disa stade, që gjithë vendet e komunitetit botëror I kanë të përcaktuara në bazë të një marrëveshjeve ndërkombëtare. Në qoftë se ti nuk arrin një akord, në qoftë se ka devijime nga këto, nuk e pranon një rapal, kalon o në zyrën e Kombeve të Bashkuara, o në arbitrazh ose në gjykatën e detit. U bë e tillë me drejt, edhe avukati e tha që gjykata kushtetuese e rrëzoi, por tani kemi arritur përpara një marrëveshje tjetër. Atë që dua të nënvizoj është që në çfarë raporte është Shqipëria me Greqinë. Unë mendoj që jo vetëm nga mungesa e informacionit që kemi ne për këtë çështje që është shumë madhore, sepse janë interesa ekonomike shumë të mëdha që I vlen Shqipërisë jo sot, po edhe në shekujt e ardhshëm, sepse dihet që rezervat detare po janë një supliment shumë I madh edhe I tejkalojnë rezervat që mund të ketë edhe në tokë. Kjo çështje duhet marrë me një seriozitet, jo me në idenë që njëra palë të shfurizoj palën tjetër
për arsye të caktuara. Unë mendoj që politika... Pse ndërpreu këtë eufori do ta them këtë. Ministria e jashtme, politika e jashtme shqiptare? Politika e jashtme shqiptare e filloi, domethënë, me një në marrëdhëniet e Greqisë, me një defekt, mendoj unë, për arsye sepse i dha prioritete të caktuara në Ballkan, duke krijuar pole të reja të prioriteteve politike, duke anashkaluar Greqinë. Dhe për një periudhë prej 4-5 vjeçare e bllokoi këtë. Dhe doli rasti që ne kishim si element kryesor futjen në Bashkimin Evropian, si vend kandidat. Atëre shikojmë një zgjidhje tepër. Pra na shfrytzuan apo i shfrytzuam? Tani shiko, ne kërkuam që të krijonim atë dinjitetin ton. Të krijonin duke menduar që mund të përmendim gjitha. Në përgjithësi, në këto marrëveshje që po shikojnë tani, unë shikoj disa element që nuk janë plotësisht të barabarta. Dhe kjo jo vetëm për fajin e Greqisë, por edhe për fajin tonë, politikës tonë, e cila kërkonte me njerë, në një periudhë të shkurtër, të realizonte një marrëveshje të tillë. Dhe çfarë ndodhi? E para mungesë informacioni total nga pala shqiptare. Vetëm grekët thoshin disa gjëra të cilat në fund të fundi preknin edhe dinjitetin e një shteti të rregullt shqiptar. Për shembull, nuk mund ta thotë lideri i Greqisë, kryeministri Tsipras, që neve nuk e diskutojmë fare çështjen çame. Domethënë, për seriozitetin e këtyre marrëveshjeve, duhet që pala shqiptare ta mbronte këtë gjë. Nuk ekziston. Domethënë, forma të tilla, pra një gjë që nuk ekziston, radikale janë imponuese dhe nuk mund të tregojnë atë që ka një barazi. E dyta, përfaqësuesët shqiptar në këtë marrëveshje thanë që atë që kërkojmë ne është një marrëveshje më e mirë se ajo që ka patur me qeverinë e zotit Berisha. Kjo tregon që ne në një farë sensi jemi dorëzuar përpara çdo zgjidhje, e cila mund na japi disa prioritete të dukshme në vendet e kufirit territorial, edhe mund të mbasim shumë në zgjidhjen e problemit të shelfit kontinental. Çfarë kemi arritur? Për shembull, grekët pranojnë që ne shqiptarët na kanë dhënë të drejtën e 12 miljeve. Kjo është pak e tepërt, se vetë Greqia nuk e pranon 12 milje. Dhe këtu janë... Po si me ka thënë ministri i jashtëm, o zotëri? Po jo, po dëgjoj. Shiko, është për një gjë. Ka të drejtë. Është nuk e ka për një thënë gjë. E ka thënë, po ka të drejtë. Po, ashtë i zullë ministri i jashtëm. Vetë ata nuk e... Ore, ata kanë regjistruar në kombet e Po gjejmë tani ministri i jashtëm Greqisë pa përgjeshëm. Jo, nuk është që ka thënë, 12 milje detare i kemi marrë shqiptarëve. Ose kemi fituar nga marrëveshje. Kanë bërë një marrëveshje që mund tjetë edhe shumë e keqe sa jo e para. Po në mungesë të informacionit, ne do të respektojmë që nuk të themi. A mund të të bëjmë pyetje? Po. A e firmosi Saliu marrëveshjen? Gjykata kushtetuese e shikon se kujt është, që po i flakën të tërë. Po. Pse ja dha 19-0? Jam plotësisht dakord. Janë abetar ata, nga dheu e dhanë. Ore më vjen shumë keq, zotëri. Qequa ka bicak, ka marrë fund, ata e kanë marrë me forcë. Me forcë, jo në kuptimin e keq të fjalës, me kuptimin e mirë. Ju kanë dhënë garanci. Ju lutem edhe një herë, zotëri. Ajo është një marrëveshje e cila e kanë ata që drejtojnë botën. Leni se e zgjidhin ata. Që pse merrni kot? Mos u merrni kot sepse është ajo që thashun dhe ti e di shumë mirë që ajo është. Del në Otranto, nuk e lën në Otranto. Shiko, jam dakord, avokat, po ka një gjë, që do dalin se është trekëndçi që përcaktojnë. Shiko, po se pikërisht kjo, shelfi kontinental, nuk mund t'i përjashtoj grekët. Do me thënë, ajo që neve po diskutojmë këtu nuk është se Greqia për shembull është një vend që Amerika nuk e do. Tani, vetë presidenti Trump, në marrëveshjet e fundit që ka bërë me Greqinë, i ka rritur rolin. Bile, sekretari për marrëdhëniet me Europës, Wes Mitchell, ka thënë që një nga pilarët kryesor të strategjisë së mbrojtjes europiane do të jetë Greqia tani. Do me thënë, gjërat kanë evoluar. Unë jam dakord që ka një mbikëqyrje sepse vetë amerikanët e kanë ndaluar Greqinë për bërjen e kufirit detar që mos pranonte më shumë se 6 milje, për arsye sepse krijonte një paregullsi në lëvizje në mesdhe. Bëj i paqartëruar. Kush e rrëzoi marrëveshjen? Pik. Mirë, ndoshta unë nuk e di se kush e pengoi tani. Dgjoj, për një raport Ka të thua mode. Mirë, a ka korrupsion marrëveshjen, e ditë?
Po mund të ketë, po kjo mund të ketë më tepër. Ka, do ketë kjo, nuk kanë gjëndor këta. Jo, kanë shumë. Kanë shumë sepse këta... Mirë, le t'jalëm kost, shikon dërit, lutëm dhe njerë. Jemi në një kohë që nuk ka vlerë opinioni, duhet fakti. Fakti pra japë, unë po të jam fakti. Këta në opinione, nuk është fakt. Nuk e lënë më shumë Amerika e ka deklaruar që Greqia të ketë 6 milje. Këta i kanë pranuar 12. Po nuk ka hapësirë për 12 milje aty. Edhe të doj Greqia nuk ka hapësirë, sepse është territori shumë i ngushtë. Si që ka shpallur Shqipëria në kohën e monizmit, është çështje e brendshme çdo shteti për të shpallur domethënë. Pa diskutim, ka deri në 12 milje, por për kushtet e Greqisë, s'është në det të hapur aty. Greqia ka patur 12 milje. Më fal, ajo është në det mbyllur. Greqia ka patur edhe tendencë bile që hapësirën ajrore ta zgjeronte si kon, nga 6 milje të kishte fitonte edhe 10 milje për të përfituar nga e drejta e kalimit të aeroplanëve. Po as këtë nuk e kanë pranuar, se bëhet e pa menaxhueshme deti mesdhe. Edhe ky është një kompromis, jam dakord me avokatin, që fuqitë e mëdha, sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë në kontroll. Unë dua të them dy element kryesor. Domethënë, e para, a është kjo një marrëveshje e barabartë apo në kushtet e nevojës së Shqipërisë? Dhe tani i ka thënë që shkoni firmoseni, bëheni si ju doni dhe na sillni, duke patur shumë gjëra që unë kam dyshim si kanë arritur që t'i zgjidhin të dy pala, se kanë marrë përsipër të zgjidhin çështjet e 70 vjetëve midis njëri tjetrit. Ka lidhje midis njëra tjetrës, tani që ta se duat të dëgjoj dhe opinion e avokat në këtë gjë. Ka lidhje referendumi i Maqedonisë, që bën në Maqedoni, marrëveshja e ndërprer e detit tani, ndryshimi i kufive në Kosovë, sepse nga ana territoriale janë shumë afër. Për mendimin tim, jo. Unë dua që ju të thoni mundësisht atë që nuk lexohet, sa atë që lexohet e dim. Ka një korelacion midis ka një jo, unë mendoj që janë të shkëputura. Janë të shkëputura dhe prandaj dua ta them. Nuk ka. Çështja e Maqedonisë nuk ka një regji qendrore. Që mbrohet nga perëndimi për arsye sepse është një shtet i cili është artificial, është tampon, por ata e mbrojnë për arsye sepse hap konfliktin në të gjithë Ballkanin. Së dyti, Maqedonia duhet për arsye sepse vetë Rusia, Federata Ruse, kërkon që mos ta lejoj të bëhet pjesë e arkitekturës mbrojtjes dhe pjesëtare e NATO-s. Në këtë kuptim temi Maqedonia mbas të shtatorit. Maqedonia Veriore. Po. Pra, kemi një Maqedoni jugore që ka kryeqytet Selanikun. Pra praktikisht me anë të referendumi në Maqedoni do thotë që ne jemi zgjatimi i Maqedonisë jugore, siç ta thonë neve Vorë e Pirë këtu. Do të se mirë, ka diskutime të tilla, por nuk mendoj që të jetë një skenar ka qenë gjeografik dhe historik në vete. As me bullgarët as me Maqedonisë. Çështja e ndryshimit të kufive në mënyrë vullnetare nga liderat e Ballkanit, domethënë marrëveshja midis presidentit Vučić dhe Thaçit, kjo hap kutinë e Pandorës. Këta nuk e mbarojnë. Të ftoj pak Eleni dhe avokatin se nuk ka të mbaroj unë atë. Jo, nuk mbaroj se jemi shumë mirë. Kërkojnë dje se jemi atë do të thoja për këtë gjë. Kemi një afrim të Turqisë me Rusinë. Statukoja që është sot në Ballkan është një statukoje vendosur 200 vjet luftë Turqi-Rusi dhe u vendos nga fuqitë e mëdha, ndërsa tani statukoja që po kërkon të vendoset. Për këtë po ta trajtojmë javën tjetër. Është pikërisht një marrëveshje midis Turqisë dhe Rusisë. Unë mendoj që këto ndryshime që kërkohen midis Serbisë, jo midis Serbisë, kërkohen midis Serbisë dhe Thaçit, sepse Haradina mëse ka mparën dhe opozita është kundër, edhe këtu Shqipëri ka një element që është pro dhe kundër, e dreth andej këndej, ndërsa mesazho presidenti është kundër. Pra, kemi një që unë mendoj që është një ndarje influencave midis Rusisë dhe Turqisë në Ballkan, që është shumë e vjetër dhe shumë problematike, sepse mesazho unë përsëri faktori rus kërkon të dominojë në Ballkan, është një luftë midis Rusisë dhe NATO-s, që në fakt dhe për Maqedoninë mendoj se sido që të ndodhi ajo atë referendum do ta kaloj sepse i duhet për tjera, ajo realisht si koncept gjeografik është Maqedonia Veriore, se Maqedonia Jugore dhe në shekullin e 15 Maqedoni që quhet të gjithë shqiptar, s'ka pas fare as koncept grek dhe as bullgar, e ketë mërkur bua që unë e kam përkthyer me gjithë vllajin tim, kështu që aty del shumë qartë që maqedonësit ishin komplet shqiptarë dhe në atë kohë, ashtu si ishte Greqia poshtë. Megjithatë çfarë dua të them unë? Unë dua të them që kufit në Ballkan ka ndryshuar. Kur ndryshuan? Në 1990. Jo, mos kalojmë në historicizëm. Jo, ndryshuan tani pra. Dakor. Ka ndryshuar statukoja në Ballkan. Okej. Me bombardimin që u bë Serbisë. Të themi tani është shumë e rëndësishme kjo. Dhe në momentin që ti thua tani, unë do ndaj Kosovën,
Ti, kjo unë nuk besoj se është ide amerikane, ndarja e Kosovës, as ide evropiane. Po thot ndaj Kosovës, se bëhet fjalë për një shkëmbim territorial. Jo, kjo është ndarje. Termi është i rëndësishëm. Termi është i rëndësishëm. Atë flasën. Patjetër. Nuk mund të ketë shkëmbim territorial. Pse? Se ka një koncept juridik përpara se të vish në një moment politik. Cili është koncept juridik? Koncept juridik është ajo lufta që tha zonja. Po të shikoni me vëmendje, e kam thënë disa herë, në më rejnë të thënë dhe tani, lufta që është bërë, quaj e drejtë, si pas teorisë amerikane, sepse nuk kemi bërë asë një gjë me preshtim që kemi të rejqën një njësi konstituente nga Jugoslavia. Është kushtetut e vitit 1974. Kushtetutën e vitit 1974, ju nuk e dini që është autonomia e gjerë e Kosovës. Si u formua autonomia e gjerë e Kosovës, Titua nuk e firmosi. Me imponimin e Richard Nixonit, president Amerikan, i tha, unë e dua njësi konstituente, nuk më duhet emri. Se ky i tha Titos, që nuk mund t'ja dhëm emrin Republik, se kemi brënda këto nacionaliste. Ishte dhe Republika Shqipërisë. Nixon ishte nga avokatët më dhejtë Amerikës, ore nuk më duhet mua fare emri, tha, unë dua autonomi të gjerë, po tjetë njësi konstituente. Do të tëtë, këtë parlament dhe edhe qeveri. Dhe vetëmja Republik, e vetëmja krajinë, që nuk ishte Republik, që ishte autonome, që kishte parlament, dhe qeveri. Ja dha Richard, vjetër, që thonë një s'kan lidhje këto, ja u bia unë lidhje tani, një minut, ja u bia unë lidhje tani, ma së mërzit. Atere kjo dollën dokumenta tani, mua s'ma besuar, para 6 muaj ka dalë, thonë e Nixonit, dhe doli dhe fjalimi Titos, si testament që tha, mua më detyruan, po unë e di kush e detyruan, dëgjoni me vëmendje. Për të bërë një digresion. 2 miliardë e gjysëm, kur e thashun këtu, ju ngeli qevi, 2 miliardë e gjysëm i ka dhënë Clintoni për Kosovën, 2 miliardë e gjysëm i ka dhënë Rusisht, ati Jelcinit. 2 miliardë e gjysëm dolar, në dorë. Në dorë. E tha tani doli dokumenti. Dhe i thot aji... Baga thot 37 miliardë. Pas luftës së Kosovës, pas bombardimit. Ore nuk e duhet mua fare unë thi në moment e Clintonit me Kosovën, të lutem. I ka dhënë 2.6 i tha, nuk kam për roga. Do për të luftaj, nuk kam për roga, i tha. Do të arrulloj unë nesër urdhërën, i tha, famënën të marrës 2 miliardë e gjysëm. I mori 2 miliardë e gjysëm, këtu tha kam që do të dhe ushtria. Doli dokumenti, i gjithi gjatë. E frenon të Jelcini, se përse mori para, tani vim këtu, është histori shumë e madhe problemi shqiptarë në Ballkani. Problemi tani vjen të kjo teritorie. Kjo është njësi konstituente. Si do të ndrojë teritoret kur njësia konstituente akoma nuk ka marë, është nën suzerenitet, dhe nuk ka marë akoma atë që ta ketë të vetin sovranitetin? Nuk e ka, kush e ka mbanë sovranitetin Kosovar sot? Sovranitet në Kosovës, kush e mban sot? E mban parlamenti, jo. Ka një përqindje shumë vogël, e kanë të huajt, atëherë jenë në suzerenitet. Fakti që jenë në suzerenitet, ti duhet pa tjetër të kërkosh pamarësin, të ndaj që do të japi a inë për mjetë vazhdojnë, një minut. Tani, po lërë le të kesh njërë, nuk je njërë, akon si shteti pavarë. Tani vim këtu, jenë në suzerenitet, tani vim këtu. Njësi konstituente është kjo, dhe të Amerikanet tani qarë bëjnë, atë të Nixonit, e përdorën në dokumentet e tyre. Nuk kemi bërë luft, në tha. Si qiku Kroacia, si qiku Slovenia, si qiku i dhënë të drejtën njësis konstituente që ta eqim, që ta treqim nga Jugoslavia. Aji e dinte këtë, aji Miloševići përndaj bërë luftën në Kosovë, e di qka bërë në fillima, e di si e prishë Jugoslavin, Miloševići. I hoqi të drejtat konstituente Kosovës. Dinte këtë, ata nuk qanë kokën farë, ata farë do vemi dhe 74, se me 74 janë shkëputur ato tjerë, do shkëputur me këtë. Ka më rëmoda, juridikisht është shumë, vim të ndrimi teritoreve. Vim të ndrimi teritoreve. Ndrimi teritoreve, këtu po thot jepën Thaçi nuk ka kompetencë. Ju nuk jeni konstitutën. Është republik
parlamentare, nuk është republik. Ka edhu si provokim. Do më të gjoshtë, është republik parlamentarëve, nuk është presidenciale, nuk e ka i të drejtën, e ka formale kërkesën. E ka një kompetencë formale. Atëre pse fletë se janë në halë. Cili është halë? Si halë i këtyre tanëve. I ke parë që janë gjithë në halë ta, janë në halë tërë këta. Nuk e ditë mund të ketë shumë njerës në halë. Po janë në halë, sepse do vendoset ligi në Shqipëri, ka marrë funda, nuk diskutohet. Pse? Sepse antikorupcioni ka marrë kushtetutën. Antikorupcioni ju ka marrë kushtetutën. Qa dhe bëjnë? Ska nga janë bajnë. Tani vim të kjo. Te qështja e këtyre. Këta bëjnë zhurë se duan destabilitet në Ballkanit. Nuk ka, vim atje të pide jote, nuk ka destabilitet në Ballkanit, në Shqipërit pakten. Pse? Kur? Nuk mund të ketë, sepse 60%, 70% e vëndeve të Ballkanit janë NATO. Si do bëhet lufta këtu, kur këta janë të gjithë në një aleancë. A jeni në vetë asë vetë. Pra, problemi këndronë, që janë në një aleancë, s'kanë fuqi. Se mund t'jesh në një aleancë e ke fuqi, është problem tjetër. Janë në një aleancë e s'ke fuqi. Pra, çështja është që asë një gjë nuk ka dhe vim tek, ajo, ka koneksion, midis asaj, si s'ka koneksion. Midis referendumit të pavarësisë Kosovës, referendumit të shkëmbimit territorëve. Makedonisë. Shkëmbimit territorëve nuk ka. Mos dëgjoj njerëz që s'kan kompetencë. Si ide. Atë e mbyllën fare, nuk ekziston. Edhe bilet, kryesorja është kjo. Kryesorja është kjo. Doli Vučići dhe tha, më goditi Merkeli. Tha Merkeli që s'ka, nuk mund të ngrëm këtë problem. Ma tha kështu, që s'gjasni me mua betore, zotri ndërruar. E ka Merkeli në dorë problemin e shteteve se këto dy shtete nuk kërkojnë të hyjnë në Federatën Amerikane. Këta kërkojnë të hyjnë në Federatën Europiane. E ka zonja ata, ajo është kryetësore e kësaj vendi. Nuk ka, tha dhe doli Vučići që është tyre dhe tha nuk mund të vazhdojmë më këtë muhabet. Që zgjasni më me këta, që zgjasni më me ata tanë. Tani vazhdojmë këtu. Vazhdojmë. A ka koneksion? Ka koneksion midis asaj. Ka koneksion midis referendumit në Makedoni dhe gjithë problemin shqiptar. Referendumi në Makedoni, zotri, do t'i kryoj shqiptarët forcë konstituente. Pa tjetër. Ata janë etnikët atje. Deri tani ka qenë të meprizuar. Pa gjuhë, pa gjëra, i morin gjuhë një ava komunizmin. Fakt, me gjë ata e morën, nuk ka rëndësi. Problemi është që ata do bëjnë njësi konstituente. Do bëhet federat bulgaro, shqiptare, ose jo, do t'a shikojnë me kushtetut nere. Do t'a shikojnë, mbarova, do t'a shikojnë me kushtetut nere. Sepse ka një regull, me njerën basë referendumi do kemi një kushtetut të re. Në këtë kushtetut të re, shqiptarët atje do hanë barë, apo do dalin. Se ne kemi një fatkeqësit madhe, shiten këta tanët. Këta shiten ku do. Tha Pashiqi në kur qe kryeministri, blejni ka, blerë tërë, nuk diskutohet. E edhe sot këshu janë, nuk ka rëndësi, për sot ka një fenomen ndërkombëtar. Atë e regull, fenomen ndërkombëtar, kjo është në favorin tonë, dhe ku nuk i pyet njëri fare. Ta që nuk shiten. Po nuk i pyet njëri leblejnë. Po, telegrafisht, po dhe fjalët dhe paneotit dhe kalore kamerës dhe pyetje shumë interesante. Se Rama kritikoi mos e bëj pyetje. Që tha ajo është udhëheqëse Gjermanisë, ne kemi hallën e kombit ton. Si e shpjegon? Ku do të lëvizë kë? Rama ti zotri nderuar, po ta pyesësh nuk e dish do të thot komb. Juve jeni në një hall shumë të madh. Keni kryeministër një njeri që nuk di gjë fare se ç'po bën, nuk ka zyrë. Ka mbeti midis njerëzve, flet broshkulla. Mora një gazetar dhe i thash, doni ta dini kush është, zbardhjani ato që thot, që shikoni që s'thot asgjë. Ju lëro më një. Nuk ka forca ai për të thënë kombës tërkomb. Ai e mori era atje, më bleu Partinë Socialiste me kështu. Me leje ndërtimi dhe për përpara. Nuk ka lidhje fare ai do destabilizim, por nuk realizohet. Nuk realizohet. Kjo është interesant. Para se sa të fusë reklamën, po, lutem, se të kam lënë në hesët gjatë. Jo, s'ka problem, nuk ka problem. Shiko, në 1991, kur isha deputet, vizitoj Shqipërinë një delegacion i Bashkimit Evropian. Atëherë i tregu të përbashkët, sot i Bashkimit Evropian. Dhe në të hotel Dajti, me thëritën me cilësinë e deputetit të Omonjes,
për të diskutuar. Midis të tjerave, pyetja. Cili do ishte qëndrimi juaj në rast se Kosova do bashkohet me Shqipërinë? Përgjigjja ime ishte po, nuk kemi asnjë kundërshtim, por kjo gjë hap zinxhirin e të gjitha problemeve etnike që ekzistojnë në Ballkan. Pra do të thënë bashkimin e Epirit Jugut me Greqinë. Unë kaq thash. Të nuk kuptove ti. Më fal, nuk mund të krahasohet fare se Po nuk kuptove, po jo. Ne kemi në Greqi popullsion greqi, ne a nuk kuptove këtë? A nuk kuptove këtë? Stabiliteti i Greqisë është a nuk kuptove? Po vërtet tani. Po pra, atë nuk kuptova për se nuk është vërtet ajo që thotë ajo tani. Do të pavarur, domethënë të vijë në OKB Kosova vetëm me një marrëveshje midis Shqipërisë në kuadër të Federatës Konfederatës. Pa pyetur asnjë bashkëpunëtor. Ta mbaroj, e thash këtë gjë. Do të flasim pjesën tjetër. E thash këtë gjë se opsionet për të gjitha lëvizjet ishin që në 91 kur ne flinim gjumë. Qartë. Në rregull. Ishte për të thotë. Dhe e dyta. Unë them që të gjitha këto, shiko, përdoret një term. Rregullimi ose rikondicioni, rregullimi i vijës kufitare. Nuk thuhet ndrim kufish, nuk thot ndrim popullsish, nuk thot. Çështja për të cilën diskutohet sot në Kosovë ka qenë një nga çështjet kryesore në luftën e dytë botërore. Dhe rolin kryesor e luante Gjermania dhe pastaj Anglia. Pikërisht për të njëjtin territor për të cilët vihet sot në diskutim. Dua të kaloj nga historia dhe për të thënë që po të vëmë re çështjen e deklaratave të Thatchit. Kemi dy qëndrime. Thatchi kërkoi në bisedimet me Bashkimin Evropian dhe pranimin amerikane. Kjo do të thotë se kemi një diferencë midis qëndrimit amerikan dhe qëndrimit evropian në çështjen e tezave të publicitar pa fjalën ty, ta direkt fjalën ty. Dakor. Pas publicitet. Publicitet. Maqedonia do të votojë në 30 shtator referendumin për marrëveshjen me Greqinë për çështjen e emrit. Pas ditën e 30 korrikut, Kuvendi i Maqedonisë votoi me 68 vota pro, asnjë kundër dhe asnjë abstenim modalitetet e referendumit. Qytetarët e këtij vendi do t'i përgjigjen pyetjes: a jeni për antarësimin e Maqedonisë në NATO dhe BE me pranimin e marrëveshjes me Greqinë? Opozita nuk mori pjesë në votim dhe kishte bërë të ditur se nuk mbështet referendumin. Pak ditë më parë, pas një debati maraton, Partia opozitare maqedonase VMRO-DPMNE mori vendimin përfundimtar për referendumin. Sipas VMRO-DPMNE-s, çdo qytetar duhet të vendosë vetë se a do të votojë dhe se si do të votojë në referendumin për emrin në 30 shtator. Dëgjoni zemrën tuaj dhe veproni si duhet, ka deklaruar kryetari i VMRO-DPMNE-s, Kristian Miçkovski, dhe shtoi: në fund Maqedonia do të fitojë. Ndërsa më herët pas votimit në kuvend të modaliteteve të referendumit, kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev tha se nëse referendumi dështon, ai do të heqë dorë nga mandati si kryeministër, pasi kjo nuk kuptonte dështimin e politikave të ndjekura nga qeveria e tij. Edhe pse të ndarë për shumë çështje, partitë politike shqiptare i bashkon çështja e referendumit. Bashkimi Demokratik për Integrim, Aleanca për Shqiptarët dhe Lëvizja Besa u deklaruan një zëri në mbështetje të referendumit të 30 shtatorit. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti e ka cilësuar 30 shtatorin një moment historik që i bashkon të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, duke i bërë thirrje të gjithë komuniteteve të mos hezitojnë të votojnë për Maqedoninë Europiane. Që referendumi të ketë sukses, duhet të votojnë mbi 50% e popullsisë që numëron rreth 1.800.000 votues. Marrëveshja me Greqinë parasheh emrin e dakordzuar mes palëve Maqedonia e Veriut. Me zbatimin e marrëveshjes për emrin si nga Maqedonia, ashtu edhe nga Greqia, përfundimisht zhbllokohet procesi integrues, fillimisht me antarësimin e vendit në NATO dhe më pas me hapjen e procesit të bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Disa përpiqen të fusin nga dritarja çështjen çame, por nuk ekziston kjo çështje. Çështjet që do të diskutohen duhet të jenë të zgjidhura mirë dhe me mençuri. Gjithashtu dëgjohen shumë zëra, disa prej tyre nuk kanë asnjë lidhje me realitetin, si për shembull pastrimi dhe mirëmbajtja e piramidave në kufirin toksor. Disa thanë se ka të bëjë me një përcaktim të ri të kufive, por ky proces nuk ka asnjë lidhje me këtë gjë. Negociatat me Shqipërinë janë çështje të vështira, por bisedimet janë në klim pozitive. Greqia mbështet hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë, me kusht që Shqipëria të përmbush angazhimet e veta. Shumë nga këto premtime janë prej vitit 2009, si zonat bregdetare, librat shkollor dhe ndryshimet e tyre, varrezat dhe të drejtat e minoritetit grek. Rikthehemi përsëri në 360 gradë, praktikisht
Kemi këtë temë që e shikoni poshtë aty në ekranin tuaj, apo ballkanizohet, pra Ballkani, është një përplasje që qëllim fjalësh ballkanizim në shekullin e kaluar, do thoshte sherr për çdo prua, për çdo emër, për çdo majmali, për çdo cep. Pra praktikisht Ballkani hyri dhe u bë i famshëm në mënyrë të trishtuar për atentatin e Sarajevës të vitit 1914, cili ndezi fitiljen përfundimtar të luftës parë botërore. Në fakt, po të marrësh një bilancë luftërash, Ballkani ka qenë toka më e luftuar e Europës në shekullin e 20. 2 luftra ballkanike, lufta parë botërore sigurisht në Kuriz, ka qenë vijë ndarse e forcave aleate dhe atyre të qendrës të bllokut që thuaj. Njëkohësisht ka patur dhe luftat të tjera për shkëmbimet territoresh, për spastrime etnike, e të tjera të plot luftën e dytë botërore, e pra luftën e Kosovës në vitin 1999, që prapë se prapë ishte një luftë shumë e fortë, luftën e Bosnjës gjithashtu, luftën midis Kroacisë dhe Serbisë, e cila ishte e shkurtër, po ishte përsëri luftë, pra një zonë tepër e përgjakur, tepër e luftuar. Normalisht neve po flasim për marrëveshjen e Detit, po flasim për ndryshimin e territoreve që kërkon presidenti i Kosovës Hashim Thaçi në Kosovë, për referendumin që kemi në së shpejti në Maqedoni për ndrimin e emrit të këtij vendi, një gjë e parë që asnjëherë nuk kam dëgjuar në histori që me referendum të ndrohet emri një shteti. Kjo tregon se ky është një shtet me të vërtet hibrid dhe shumë hibrid. Pra, edhe gjitha kjo pyetja kryesore, kemi afër luftën apo kemi, se thosh, afër ndoshta spiralen e fundit për të gjetur zgjidhjen përpara një lufte e cila mund të fillojë në vatra të caktuar dhe pastaj merr një konfigurim tjetër. Avokati Ngjela është kundër këtij provokimi, thotë që praktikisht ka një regji qendrore që nuk mund ta lejojë. Ka dy gjëra njerë që duhet kur jam unë këtu. Po kur je ti, sigurisht. Gadishull ballkanik nuk ka. Një minutë lutem. Ky quhet, ja, shikoj që kam historianën, ky quhet gadishulli lirik. Ballkanik e quajtën kundër nesh. 100 vjet ka që. Tani mbajeni më kur jam unë këtu, nuk duhet më unë. Ai keni pas statuset e mia, unë them gadishulli i lirik. Tani nuk ka mendoj mbajeni atë, tani emri zotëri është në emri është simbol. Simbol. Simbolik. Deri tani Maqedonia, do të shpjegoj mirë. Deri tani Maqedonia juridikisht nuk ka emër. Si dëgjojeni si e ka emrin Maqedonia. Ishte Republika Jugoslave Maqedonisë, nuk mund të ketë emër të tillë. Lutem. Prandaj ju pëlqen, këtu ka një crescendo, dhe janë shqiptarët që i vendosin atje. Pavarësisht që shqiptarët atje kanë blerë, por nuk kanë rëndësi. Problemi jo të gjithë. Tani vim këtu. Çështja është që referendumi tyre duhet të fitojë. Ne presin të fitojë. Do fitojë, s'do fitojë, nuk na duhet. Por ajo që the ti, që del një e veriut dhe një e jugut, mund të ketë një prapasken. Prit, dale mërë. Prit. Por federata është shqiptaro-bulgare. Mbaje mend këtë, registrohet aty. Pas referendumit, atje do keni federat shqiptaro-bulgare. Çdo bëj federata shqiptare, pastaj punë e saj. Çdo bëj shteti pavarur i Kosovës, ja e tha historianja, punë shtetit pavarur i Kosovës, po hyrë OKB. Tani, problemi që ndronë që, për sa i përket luftës, ta mbyllun, nuk mund të ketë luftë në Ballkan, brenda Ballkanasve, sepse janë të gjithë në një sistem. Por, do ketë invazion nga jashtë, na i trego se cili është. Luftë greko-turke ka pasë 2 herë në Qipro. Me dy vëndantarët NATO-s prapo, bie teza. Bie teza që duke qenë antarë NATO-s nuk ke luftë. Luftë të shkurtër, të tamponuar, ka patur. Në Qipro. Si se lejon? Po ka pasur mërzojnë tani të flasim, ka patur, ore janë varë njës, dakor. Ate, unë doja të njoftoj. Doja precedent. Mund të largohet. është precedent. Po migrantë turku dhe mund largohet nga NATO, kujdi. është precedent, zërë tani të lutem. Se edhe incident dhe tjera me të Greqisë dhe në 96-ën, përsëri, nuk ishte... Po pra, 2 vëndantarët në NATO-s, pa nuk është çudit. Ka incident ato, po. Dakor, unë do doja që tisha ashtu si thoni ju, që s'ka rrezik. Napoleon Bonaparte na ka thënë, largon Felagje. Ja, prezantoj
mendimin tim për këtë, unë do të thosha vetëm kaq që ne ai vajti kërkoi faktorin shqiptar në Ballkan e kemi faktorin që ka vendosur ekuilibrin midis fuqive të mëdha para 100 vjetësh. Që do të thotë, gjithë këto luftat përgjakshme, ballkanike dhe lufta parabotërore janë bërë thjesht vetëm për të çfarë territoret shqiptare. Kjo është në një luftë e egër, agresive, është e vërtetë. Lufta parabotërore ka qenë luftë franko-gjermane të ludhe dhe angleze. Luft, filloi një luftë midis konflikt Austri-Serbi, që ishte një luftë konflikti. Dao se paralojmë në një Eleni do qëndrojmë në emisionet të tjera në këto detaje. Unë jam vetë historian, do ta bisedoj. Uri këtë nuk e them unë. E thon studiusit preludi luftës parabotërore Shqipëria me Serbin. Po, sepse ishte lufta Austro-Hungaria me Rusin të luhen për ndër. Po pra, po kishim marrëveshje. Nëse Sarajeva nuk ka qenë akoma. Por unë dua të them. Nuk ka qenë njohur si. Unë dua të them, dua të dalte pyetja jote për ta përfunduar. Për ta përfunduar, do të thoja që do të ketë lëvizje të brendshme në Ballkan, do të ketë. Po që do të ketë luftë ballkanike, nuk do të ketë. Nuk tha një luftë ballkanike, nuk tha të parashikojmë, tha të analizojmë. Po lëvizje të brendshme. Unë nuk kërkova, nuk uftova të parashikoni, do të ketë atje ku ato shtete kanë shkelur të drejtat e shqiptarëve. Dhe me ligj ndërkombëtar, sot ka ardhur drejta që si Greqia, Maqedonia, Serbia dhe Malizi t'u japi të gjithë të drejtat shqiptarëve. Dhe kjo do të jetë një luftë që shqiptarët fitojnë të drejta. Pavarësisht sepse janë në territoret e shteteve që u morën në mënyrë të padrejtë, kjo duhet të jetë ajo që duhet të jetë fokusi i politikës tonë, nëse ka mend. Në lidhje me Bashkimin Shqipëri-Kosovë, nuk e pengon asgjë. Sepse nuk të pengon të ajo. Pak më vonë. Prap më vonë. Okej, dakor. Ta them pse. Unë doja të njoftoja mbritjen në studio të Sazan Gurit. Faleminderit Sazan që mbrite. Praktikisht do donim të kishim që nga fillimi, megjithatë ti tani mund të vish para ca arsye të justifikueshme, të cilat nuk po i cilësojmë këtu. Arsye pse ftova Sazanin, se Sazani është duke e ka mbaruar një libër i cili është një libër denoncues me fakte për çështjen e marrëveshjes së detit midis Shqipërisë dhe Greqisë, i cili libri do dalin në botim dhe ndoshta kohën e parë do ta kemi në 360 gradë. Sazani është një mik i emisionit 360 gradë. Megjithatë Sazat kërkoi ndjes, kisha dhënë fjalën Barkës më parë që ndërpreva para publicitetit, koha ikën shumë shpejt në 360 gradë. Nuk është fajim, më njëherë mas Barkës do të jap mundësinë ta bësh atë ekspozen tënde në lidhje me librin dhe në lidhje me faktet e reja që ti sjell për marrëveshjen shqiptaro-greke të shelfit detar. Okej. Zoti Barka. Pra, duke... Jetë 360 gradë lirë, thuash gjitha mendimet tua për gjithë çfarë u thanë këtu. Jo, dua të them këtë gjë që në vazhdim të idesë që parashtrova, unë mendoj se kemi në fakt në Ballkan në këto momente kemi një risjellje të konflikteve të vjetra midis interesave të fuqive të mëdha. Tani, në qoftë se fuqitë e mëdha... Çfarë në kuptoj me fuqitë të mëdha? Fuqitë e mëdha tani kuptohet që kanë marrë një konfiguracion krejt tjetër me ato që njihnim ne tradicionalisht nga historia në shekullin 19, kryesisht dhe në fillim të shekullit 20. Cilat janë fuqitë e mëdha? Fuqitë e mëdha janë interesat e Shteteve Bashkuara të Amerikës, janë Bashkimi Evropian, Rusia dhe kërkon në të gjithë këtë si thua peizazh të penetroj për interesat e veta Turqia dhe të bëhet, sipas mendimit tim, interpret i këtyre përplasjeve midis tyre për interesat e ndryshme, jo vetëm në Ballkan, por dhe me gjerë. Tani, do jetë faktori shqiptar, as do jetë faktori shqiptar, kjo është një... Pra ti Turqinë e përllogarit si një faktor të rëndësishëm që krijon tërmete, po themi geopolitike. Jo, nuk e thash kështu, thash të kundërtën që Turqia kërkon, ose vendet të ndryshme kërkojnë që nëpërmjet Turqisë të ekspozojnë problemet që kanë midis tyre. Për shembull, dim përplasjen e Shteteve Bashkuara të Amerikës me Turqinë. Ndërkohë kemi deklaratën e Merkelit që tha që ne, dhe të Francës nga ana tjetër, që tha që ne duhet të ndihmojmë Turqinë, thotë. Pse e tha Merkeli këtë? Fundi ka një interes ekonomik, janë 37 miliard euro në vit që qarkullojnë midis Turqisë dhe Gjermanisë. Se janë 5 milion turq në Gjermani. Tjetër faktor ai.
Pastaj, kemi deklaratën e Macronit, që konsideroj si dishepull i Trumpit dhe shtëpisë së bardhë, që tha që duhet ta heqim strategjinë, ta tërheqim strategjinë e sigurimit evropian nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të krijojmë një strategji, një platformë strategjike mbrojtëse ose të sigurisë tonën dhe vuri për herë të parë në historinë e Bashkimit Evropian faktorin Rusi, bashkëpunimi strategjik me Rusinë në këtë fushë, në fushën e sigurimit. Pra, dhe po të shikojmë këto element që di sapo i shtrove, ose me të cilën ngritë emisioni, shikojmë, në Kosovë kemi një qendrim amerikan, duket, shpreha deklaron thaqë që thotë që duhet të vinë në bisedime dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kemi me Bashkimin Evropian për çështjen e Kosovës, kemi një qendrim të përbashkët midis Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i përket emrit të ri të Shkupit. Të gjithë thonë që të dalin në votim, edhe Shqipëria mbështet pikërisht këtë gjë, dhe të gjitha faktorët e tjera do të kemi edhe përmirësimin çuditërisht të marrëdhënieve midis Turqisë dhe Greqisë, dhe kohët e fundit ose ditët e fundit kemi një përplasje të çuditshme midis Rusisë dhe Turqisë dhe një afrim të Rusisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë kontekst zhvillohen edhe këto lëvizjet e brendshme. Janë këto oscilacionet. Oscilacionet janë domethënë. Ja të ti nuk mua bëre pyetje, unë do të them mendimin tim. Unë mendoj që referendumi që po bëhet në Maqedoni është referendum që për cilin ka vënë veton Republika Greke dhe Athinë dhe është një sukses i diplomacisë greke në Ballkan. Kaq. Jo, Maqedonia Veriore, Maqedonia Jugore. Shiko, ajo është një problem tjetër. Ajo është një problem tjetër. Domethënë, kjo i qoftë, ja ka mbush mend, ja ka shplat trurin gjithë se kanë vënë aty. Jeni për Maqedoninë Veriore dhe për integrimin në Bashkimin Evropian. Si do më thënë, po e votuat Maqedoninë Veriore, nuk e heq veton Greqia. Këtu qëndron, këtu qëndron, do më thënë, suksesi i kësaj çështjeje. I lokomotivës. Jo, i çështjes në përgjithësi, për çështjen e shtetit të Shkupit. Pra, se përmend as Maqedoninë, Shkupi i madh. Je papa, je për të hequr pozicionin ka një emër të gjatë. Tani, cili është suksesi? Në qoftë se atje do të ndodh pra një ndrim emri dhe me përkrahjen jo të Greqisë, por të Bashkimit Evropian dhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës, atëre ky shtet i ri ose me emër të ri, çfarë do të ndodh? Krijon një stabilitet dhe përfshirja e tij në aleancën e NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, çfarë lë jashtë të dyerve Rusinë. E kuptoj. Pra, ky është, mendoj unë, ky është problemi në atë gjë. Ndërsa unë kam një diçka tani që nuk duhet patur, domethënë, këto përplasje që kemi që nga njëra anë vendosin për shembull popujt ose shqiptarët, siç tha zonja Kocaqi, dhe nga ana tjetër vendosin fuqitë më dha. Dhe nga ana tjetër duhet fillimisht duhet të hedhur poshtë Çabeji, Thengjilli, qendrimi i historisë së Akademisë së Shtetit shqiptar dhe të tjera që përhapja e shqiptarëve në Ballkan ndodhi në përkrahje dhe në ndikimin, ju thash shembullin Ali Pashës, në ndikimin e perandorisë otomane. Mos i futemi fara për kësaj çështje, se kjo shqiptar Ballkan. E bëra vretjen me këtë që interesat e fuqive të mëdha, interesat e fuqive të mëdha. Ka qenë historian, nuk e di se. Ka qenë gjyqtar. Çabeji. Çabeji nuk ka qenë historian, ka qenë etnolog, s'ka tjetër Shqipëria mbi atë. Por të mos dhënë emrat e tjerë që të ngacmoj familjen. Shumë të mirë ka pasur. Jo, për baban. Shiko tani. Problemi shtrohet që baba s'ka qenë dakord me Çabein asnjëherë, ti e di pse. Po patjetër. Jo, po se tani. Thash për aspektin etnologjik. Nuk ka qenë dakord. Se nuk ka njohur historinë që po edhe historia e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, thotë një gjë që thotë Çabej, Thengjilli, Duka. Dhe sot s'kemi akademi fare. Oke, të kërkojmë ndjes. Pra, dhe hapsa zanin se ka pak kohë. Jo, flas jam mbaroj, po nuk kam atë gjë. Do themi prap. Sazan. A dhe pse se ku ishim ne se mora vesh. Pse dohet ta bëj, pse terdhi ngacmimi, fal lutem Eleni. Pse terdhi ngacmimi për ta shkruar këtë libër dhe çfarë do të na thuat, çfarë alarmi përmban ky libër? Si inxhinier, si aktivist. Çfarë një ngacmimi për të shkruar në gjuhën shqipe, sepse për çështje të mëdha, bile edhe për çështje mesatare, shqiptarët akuzohen që kanë shkruar shumë pak.
biletuar që në 1878, kur vatin te Bismarcku, grupi Malta luftërashi me shok, edhe i thonë që keni drejtaj, ne dim ta që Shqipëria, jo ashtu si tha zoti Barka që Shqipëria nga shqiptarë nga 1800 drejt. Geografike ka thënë Bismarck. Po, ajo në mase nuk është e vërtet, nuk është zyrtare, po zyrtare është jo, që juve ose serbët kanë sjell male me libra, pavarësisht se dihet se kur erdhën dhe pavarësisht se shqiptarët kanë 25.000 vjet këtu, sepse është vërtetuar që një fosil i sotshëm 25.000 vjeçar është baraz me një kafk fosili e një arbanitasit, me një kafk fosili Dardani dhe një kafk fosili shqiptarës. Janë barabarta. Në ADN, në qarkullim gjaku, pra, dhe nuk është vërtetuar kur që shqiptarët janë të ardhur. Kur. Edhe ata që i kanë thënë, janë tërhequr, bile gjithë ata që në shekullin e 19 flisin që shqiptarët janë të ardhur, janë endacake, gjua shqipe është një gjuhë çobanësh, ata u çuditeshin gjermanët si ka mundësi ky popull që jeton në male të ketë një kanun, një drejtë vjetër doksore ose zakonore që ja kalon ligjeve të Hagës sot. Dhe sot zhej, më shikon si të lutem, sot është futur në mod se si gjerman, japonez, frances apo austriak apo dhe të tjerë institucionet të Suedisë, Norvegjisë e tjera, janë futur në garë që të zhbirojnë kanunin apo drejtën e vjetër zakonore, e cila është një drejtë natyrore. Po më kalove pak nga tema, se flasim librin e ke për shelfin detar. Pra, kur vjen ke libri dhe shi që shkruan pak, dhe unë këtë e kam ngjeshur ke 3 librat e mi, ku Dora Disja vet ajo bi gjikaj dhe thoshte nga e piri, nga qamëria, dhe thoshte që si ka mundësi ky popull që lufton shumë të shkruaj kaq pak. Dhe unë e kam si busull dhe gjë që për shumë çështje që unë ari e bëj doktrinë duke lexuar një herë të tjerët, pastaj e kthej doktrinë, pastaj si puna e asaj që gishtat kur diti biesh pianos, gishtat luajn vet. Pa kur vin mendimet të qarta, vim ke rasti det që thoni ju, edhe mendimet u shkruajnë shumë shpejt, por ndërkohë që të vija ke mendimi 2-3 muaj që shkruajta librin, tani këto 3 muajt e fundit, mu desh shumë kohë kuptoja, e quaja të vështirë pamundur, sikur kufitët e detit ishin pronë e gjeneralëve, e admiralve, e njerëzve ushtarak, dhe rastësisht në kur bëra 3 vjet shkollë juridike dhe në bachelor mbrojta pikërisht kufitët e detit. Dhe në 2 vjet master shkencor, përsëri mbrojta kufitët e detit me të madhin profesor Xenofon Krisafin, mësova shumë nga ai, por ndërkohë edhe u qartësova vetë. Dhe fillova fillimisht me artikull se ç'pasuri nëntoksore fshihet në këmbët e patkojit Korfuz Himar apo Korfuz Sarand Bosch. Këtë fatim shan si inxhinier projektues geolog që kam punuar 22 vjet në Institutin e Naftës dhe kam punuar me tuajt me deti kur shteti i atëshëm në viteve 92-2002 kërkonte si oponent grupet e Institutit Naftës ku unë punoja. Dhe përgjithësuar detin dhe më del që zona detare pikërisht në të patkuar Korfuz Himar dhe pikërisht ku bëhet ndarja e detit, vetëm se ne njohim pjesën tonë Sarand edhe pak më në perëndim. Ndërsa pala greke një pjesën tonë, sepse i bëri profile sismik edhe njëherë nga komaritë e huaja dhe një pjesën tonë dhe pjesën e saj. Pra, nën këmbët e shtatit kontinental, që quhet shef kontinental, ne kemi një pasuri që mund të jetë e barabartë me vendburime që ne kemi Sarand Delvin Dashovic, linja e parë, pastaj vjen linja e dytë që është Visok Marinis Patosi etj. Dhe linja e tretë që është kjo Brezi Berati që kemi ne linjën e Palikershit e Dumres që janë zbuluara Rishtas, edhe që mund të jenë prodhime nafte në të kaluar në të ardhmen më të afërt. Pra, nuk ka asnjë ndryshim ky brez i Korfuzit nga ato që ne kemi naftë në sere. Kjo ishte ambicia e parë. Avash kuptoja që unë kam bërë shkollë juridike, pse mos i futem problemeve që kur e kombinon inxhinieria pjesën juridike del një punë shumë e pjekur. Pra, mendimi inxhinierik del i konceptuar dhe mekanizëm edhe ligjor. Dhe kuptova që nuk ishte shumë e vështirë. Dhe kuptova që deti deri në vitet 1700 ka qenë det i lirë. Portugezët, spanjollët kalon nga mbretëri në mbretëri, bile të parë fare, sidomos detën e Mesdheut e kanë patur arbanitasit në shtetin megjithëse nuk ishte shtet grek atëherë, po që para Greqisë specia i idiotet, generalët më të mëdhenj. Ai sa flitë shqip deri në 1970. Gjitha urdhat dhe komandat e gjuhës ushtarake, militare, janë pikërisht shqip sot. Kiku 1800 ra perandoria veneciane dhe kaloi ndarja e detit, kaloi midis perandorive Austri, Turqi, Itali, Rusi, sepse lufta që tha zonja Elen që ka shumë drejti, Adriatiku mbanë dalja në Adriatikë, betejë e 7 superfuqive të mëdha të Europës, që cilë si ka mundësi
që këtë popull, çoban, i futur në male, si doni ju mereti, i pa kulturuar, pa edukat, atë gjej pa edukati, që ka fustani edhe më të bukur në botë, ka kafkë më të bukur në botë, gjurë më të bukur në botë, atë gjej e çoban atë, dhe si ka mundësi që ruajti këtë pretet Adriatik. Vim ke periulla 1913-1926, ku kemi të bëjmë me një ndarje, ku që nga ajo kohë 13 deri në vitet 2008-9, ka qenë një ndarje hapësirë territoriale të përcaktuar në mënyrë konvencionale, deti jonë shtetëror, ose sovraniteti jonë në pjesën tonë pendimore, dhe sovraniteti i archipelagut Shqiptit Madh Grek, me anë Korfuzit, deri paman, ka qenë një kujdes i shkëlqyer, po s'kishin dalë konceptet e konventës Montego Bay, ose të unë losit, që është United Nation Law of the Sea. Dhe nuk ishin dalë konceptet që shelfi detar, dhe i pari që futi shelfin detar, ishe Trumani. A i dha, qa e shelf detar dhe i nga 0 metra thellësi dhe i 200 metra dhe i është sovranitet Amerikan dhe i. Mi po atyre që londe që të jetë se 200 mile, 300 mile largë, sepse është shelf kontinental pasiv. Dhe shelf pasiv ti, shelf e shumë gjatë. Nësa, ne kemi të ngusht, edhe shumë shtete kishin ngusht. Dhe gjithmonë, kur deli koncepti shelfit kontinental, që është thellësia 0-200 metra, pastaj vjen shpati, pastaj vjen pastaj. Inxhinier, na e shpjegova tani vend planim tek. Po priti. Pa di që ka rëndësi. Po erdhon pra ajo. Po ti se në prepë, po mirë. Do të blej njëri librin pastaj. Jo më joti, po unë libra nuk i bëj për të pikërisht libri doli dhe ajo bëhet xhelos me panelin tani. Dhe shqetësimi është kjo. Që mua më erdhi shumë keq që libri është në votim, sepse unë kisha menduar që gjeta dhe një person sponsor, e falenderoj sponsor, e dija i kush është, që të dalin rreth 1000 kopje edhe libra do t'i falja këtë gjithë ta që janë sot në qeveri që kanë dorë. Komisioni, Ministria e Jashtme, Ministria e Brendshme, Ministria e Burimeve Natyrore, Minerave apo Energjetikës e tjera. Dhe do t'i falë këto, mi po mësova që para 5 ditësh është arritur të përpilohet një draft, do t'i gjimnesh, se të kam mikë këtu edhe 50 vjet sa jemi bashkë, edhe më vjen edhe shumë keq me fjalë, edhe shumë rënd. Se është përgatitur një draft i cili ka shkuar në palën greke, drafti është tamam referendumi që sapo kanë shpallur ata si thelb me Maqedoninë, që referendumi është, ato dy pyetje apo jo, që shteti Maqedonia Veriore dhe pjesa e dytë është se ka shpallur Greqia, thot pano, dhe ka shpallur Maqedonia vetë. Ajo është lojë, po pse edhe këtë që po them unë është shpallur Greqia. Po referendumi, ajo ti do vjesh në referendumi, tha shteti pala greke 6 muaj përpara. Me këto dy kushte, që do bësh me Maqedoninë Veriore emrin, do bësh edhe atë termin që do të fusin në Europë. Edhe kene kështu është ti. Po një fjalë të mirë ti. Po një fjalë gjoja të mirë për të futur mot në Europë. Edhe shteti grek, pala greke, përgatitur me institucione ushtarake, institucione gjeologjie, institucione gjeografie, institucione historie. Si? Nuk ka shkuar në parlament. Jo, nuk ka shkuar në parlament, ka shkuar drafti në palën greke. Dhe ky draft tani, që janë vështirë, kur bëhet presari, kur zoti avokati nderuar, kur bëhet ajo draftet i gjajnë prestari. Kur prestari i ka dhënë formë finale, mund të bëjnë një korrigjim të lehtë. Por momenti që edhe një mëndis lutem. Pa çat keq ka ky drafti? Drafti ka është shitje. Është shantazh pra shantazh. Është shitje. Shitje territori shqiptare, ujë, çfarë është? Pala shqiptare ja përcoli palën greke. Pala shqiptare. Do të ishin shantazh. Në ndarjen e kufive me shtetin italian, u kualifikuan, u specializuan, kishte dhe gjësi territori dhe u ndanë në mënyrë perfekte. Por rregulla që janë në shtetin italian, apo midis shtetit grek dhe shtetit italian, nuk janë në shtetin grek dhe shtetin shqiptar. Pra, në qofë se ishulli Othonoj, Shqip, ishulli Fanarit, deri para 100 vjetësh, gjitha emët e ishuve, deri 946-ën, në kohën e Korfuzit, incidentit Korfuzit, gjithë emët e ishuve Rotoro, pa lere 100 vjetë për para, po deri para, sa i bje në 26, 70 vjetë për para, gjithë emët e ishuve emra shqiptarësh. Që të rëgonë, që dheu, thot i madhi Eduard Liri, ku bën një pikturë që nxjerr dhe ishtin o të Erikus o të thënoj për balli marës, edhe thot dheu thot ai predominate the sea thot. Dheu dominon deri. Kur e ka i marra Borshi, palasa ka përball Erikusën, atëherë dheu historikisht e ka dominuar deri. Dhe ku vim këto ndarje tani, që janë ndarje me Soria, mos e ka për që jo, mo unë qesh. Unë qesh atë duar, po mo qesh apo. Është drejtatime të qesh. Jo, ti mund. A kemi një plan dysh apo skemi këtu do të kam ti se. Edhe mund të mos qesh dot me me mendimet e profesorit. Nuk qesh dot. Po ne kemi 44 vjet që duhemi këto gjëra. Po mirë, mo e ka 44 vjet. S'ke janë skaman. Bile edhe një person si zoti Panajot Barka, un jam grek thaj. Po kur të dëgjova ty ai këtë veshë ai, kur të dëgjova ai,
Dhe 20 minuta ishte. Hajde, lera të që do të një ma Atëre, dim ke... Po qefte, po ma se ka dhe po qefte. Mëse, e qeshur asë misore. Atëre, pa tjetër misore, do dalë. Atëre, dim ke kjo, që një ishu, për shemë, kur ne, imaginoti ullat e brendshme shqiptare të bërë me ligjë 2001 në 2008, para se të bi pala greke të bjeri draftet e saj, apo studimet e sajti, ky ligjë për ullat të brendshme, apo ullat territorial, ky ligjë në Shqipëri fshihet në 2008. Po që se qua një rasti, ade ta gjurmojmë. Dhe sot ne jemi me një konvent të Montego Bay, që është unë losi që thash, të cilën ne kemi ratifikuar në 2003, pala grek, e cila ka vendosur 6 militetar, se Montego Bay e ka, ose unë losi e ka, se Montego Bay është vëndi ku është mbajtur në Gjamajkë. Dhe në detaj, shu, kja dora që e ka patur 6 mile detare distancën për të vendosur kufirin e sajtë sovranitetin në det. Si kundër ka dhe Turku sot. Dhe sot e bën 12 mile detare, por nuk e bën nga ishulli i palëvishëm që është Korfuzi, i cili është densitet, i cili është gravitet, i cili është popullsi, i cili është histori, i cili është qytet. E bën ato ishut e vegjit bajnë sa më shumë. I cili vetë ishë o thënoj, është 22 km largë bregut verior, apo kepit më verior të Korfuzit, dhe në bas të kërkon që i ta bëjnë matjen, dhe ka bërë këtë matje, jo kërkon për e ka bërë këtë matje, pikrysh kërën drafti jonë, pra, e ka bërë këtë matje nga ishli othën, po, do të vide Sazanti, do të vide Sazanti, do të vide aty për balë Karabunit, tifusi dhe i tërthore aty në Dragoti, të marri dhe ato me vare Dragotës, të dali dhe në Gramosti, edhe pas 10 vjetës, kur ti është 20 vjetës, një politik tjetër ti, që kjo pjesë ka qenë njona, e morëm ne, e kishëm ne, na e morëm, po e marim prapë se nga ta kohë. Që dhe avokatit, shiden këta tanët. Po tjetër ma Ky është libri pra, sepse Kondiciano, kër i thoshtë duqas, kujdes me shqiptarët ata se duan lirin shumë dhe. Nga vjetë emri i lirë, tha, e duan lirin dhe. Mirë po i thotë, Kondiciano janë, me vërtet, kujdesi ma duhet bërë, por tha, do gjej, tha, i po gjej vende, do t'i gjej 2 veta, tha. Edhe gjeti 2 veta deputet që miratuan pushtimin fashist të Shqipërisë. Janë detyruar të bëjë publicitetin është e peshme. Gjithmonë gjendën 2 veta. Ka shumë volum për të folur, ka që nevojë për të thënë këto gjëra. Ade, Eleni, të kërkoj disë, da filloj me ty, pano, të kishe një gjë telegrafisht? Jo, ta në problem, kam mbaruam të përfare. Jo, do të fusë reklam, në më s'kemi mbaruar. Pa mirë në regullat. Ave, publicitet. Respektojnë reklam. Disa përpiqen të fusin nga dritarja çështjen çame, por nuk ekziston kjo çështje. Çështjet që do të diskutohen duhet të jenë të zgjidhura mirë dhe me mençuri. Gjithashtu dëgjohen shumë zëra, disa prej tyre nuk kanë asnjë lidhje me realitetin, si për shembull pastrimi dhe mirëmbajtja e piramidave në kufirin toksor. Disa thanë se ka të bëjë me një përcaktim të ri të kufive, por ky proces nuk ka asnjë lidhje me këtë gjë. Negociatat me Shqipërinë janë çështje të vështira, por bisedimet janë në klim pozitive. Greqia mbështet hapjen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë, me kusht që Shqipëria të përmbush angazhimet e veta. Shumë nga këto premtime janë prej vitit 2009, si zonat bregdetare, librat shkollor dhe ndryshimet e tyre, varrezat dhe të drejtat e minoritetit grek. Rikthej përsëri te 60 gradë, apo ballkanizohet Ballkani, apo fryjnë era lufta, apo jo. Megjithatë, debati është më i tendosur kur ka publicitet se sa kur janë ka parantezë. Kjo është e mirë. Eleni. Praktikisht kemi një denoncim që bëri, që është përmbajtja e librit që po bën, do votoi Sazani, përsa e përket si atë për një përgjigje me që vendosëm një korelacion me disë referendumit Maqedoni, do shta dhe ndryshimit territoreve shkëmbim territoreve në Kosovë, por dhe rënje në gjumë, në fjetje të thellë të marrëveshjes detit, cila u pompua sikur do mbaronte për para verës, në që se mbani mënd dhe pas statusit përfundoj, pas taj nuk më përmend më. Oke, atë tani, cilë është interpretimi jotë për këtë? Në qoftë se do t'jetë një marrëveshje me kushte dhe me shantazh, unë mendoj se Shqipëria nuk duhet absolutisht
ta votojë marrëveshje tillë dhe nëse do ishte për referendum, më mirë që ne ta çojmë gjykatën penale ndërkombëtare, ta çojmë gjykatë ndërkombëtare ta zgjidhim këtë çështje. Do shkojnë në referendum mendon? Në qoftë se do të shkonte, unë nuk jam dakord të shkoj me këtë që ne do të hyjmë në BE, sepse tek i fundit unë nuk dua të hyj fare në BE nëse unë mbas territor dhe pasuri. Për çfarë më duhet BE? A ke për referendum në Maqedoni? Jo dhe për Shqipërinë, nëse do të vihesh një kush Shqipërisë që unë të mbas territor për të hyrë në BE, unë nuk e dua. Ky është shantazh. Sepse askujt nuk i vjen kushtet të tilla. Më dhe cilit vend, ashtu patëm dhe probleme me Malnezine. Do të hyjmë, do të marrim vizat dhe i çuan gjithë ato territoria dhanë Malizzi. Si përfundim, ajo vendosesh pavarësisht asaj. Apo në rastin tani që kërkojmë të hyjmë në OKB, o burrat i lëm Serbisë veriun e Kosovës. Këto janë tendenca shantazhiste të turpshme që asnjë politikan në asnjë vend të botës nuk ja bën popullit vet. Dhe në rastin ton, nëse ka një kusht të tillë për të hyrë në BE, kur mos hyft Shqipëria në BE. Asnjëherë. Nëse ka humb territor Shqipëria, dhe shqiptarët në Ballkan nuk ka humbur asnjë vend në botë. Kështu që në këtë aspekt ne nuk duhet lozim me çështjet e territorit. Shqipëria ka probleme të tjera, të cilat nëse ne do kishim ngritur ekonominë dhe do kishim pas një dinjitet kombëtar dhe nuk do kishim një klasë politike jo të korruptuar, se kemi klasë politike ne Kosova dhe një pjesë e shqiptarëve të Maqedonisë më të korruptuar në botë, ne sot nuk do të kishim nevojë fare për të hyrë BE, sepse një bashkim i tregut midis Shqipërisë dhe Kosovës nuk do të kishte ty nevojë fare, sepse nga ana ekonomike ti me Kosovën ke 10 fishin e burimeve që ka Gjermania për frym. Që do të thotë se ti nuk është se nuk ke pasuri, po ti nuk ke një administrator politik që këtë pasuri ta menaxhojë për të mirën e popullit tënd, po ke një administrator politik që këtë pasuri e ka çuar me koncesion drejtin paditur dhe ti e shoh edhe për ditë edhe sot vendosja 3 fish e taksës rrugën e kombit, që është një papërgjegjshmëri e lartë politike, sepse tek e fundit shqiptarët pra tatohen 2 herë, madje të ardhurat mblidhen 10 fish i asaj që është nevoja për të mbajtur rrugët. Dhe kjo është përsëri një papërgjegjshmëri, jo papërgjegjshmëri, këtu shkon për te papërgjegjshmërisë dhe ne nuk kemi probleme me fqinjët, problemin e kemi brenda vetes rreth parë, sepse ne nuk kemi klasë politike dinjitoze që të ditë negociojë me fqinjët dhe të ditë mbrojë interesin kombëtar. Të rrotë dhe shkurt, klasa politike shqiptare në rajonin e Ballkanit nuk ditë mbrojë interesin kombëtar. Në mosish për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në mosish për faktin që faktori shqiptar në Ballkan është mbajtësi stabiliteti lindje perëndim midis slavëve dhe botës latine apo gjermanike, midis lindjes muslimane dhe ortodoksisë dhe katolicizmit, ti duhet dish një gjë që këtu do të kishe sigurisht situata nuk do të ishte kaq në qetësi. Po për faktin sepse ne i duhemi Evropës dhe më gjerë, ne kemi këtë stabilitet. Ky shqiptarët ose politikanët shqiptarë po të kishin ditur, ta kishin shfrytzuar pozitën e tyre gjeografike, ne sot, dhe atë historike, ne sot do të ishim një nga vendet më të zhvilluara në Ballkan. Por nuk kanë ditë, sepse gjithë kjo pasuri është vënë në funksion të një oligarkie shumë të vogël në Shqipëri. Shitje. Po, është vënë gjithë pasuria kombëtare në funksion, ty të ka marrë fund biznesi i madh në Shqipëri, ty të ka marrë fund ekonomia, unë nuk e kuptoj si Beles do bëja një. Po e hapim, dakord. Dakord, unë po them që problemi jon është një klasë politike të brendshme. Kjo është edhe marrëdhënie me Turqinë dhe me Greqinë, edhe me Serbinë. Okej. Kjo është. Panot. Shiko, vura re tani dhe më erdhi një mendim duke dëgjuar. Kur dhe duke mbështetur pak a shumë edhe idenë që tha zonja Kocaqi, kur shqiptarët flasin midis tyre dhe brenda tyre, shajnë aq shumë veten e tyre, sa që nuk e thot më asnjë huaj, asnjë huaj, asnjë njeri dashakeqës atë. Kur vjen puna, kur dëgjojnë një diçka që e thot një huaj, atëherë bashkohen dhe i sulen atij. Dhe kjo çon atë tjetrën që kjo çfarë tregon? Kjo tregon nga pikpamja filozofike, tregon atë gjë që kur nuk krijon dot vlera të qëndrueshme, nuk e di, nuk dua të hyj arsyeve të cilat shumë mirë i tha zonja Kocaqi, nuk kam ndonjë kundërshtim. Kur nuk krijon vlera, atëherë çfarë kërkon? Kërkon të ti kundërvihesh. Dhe unë mendoj se pikërisht mbi këtë bazë mbështetet edhe ajo kërkesa për të gjetur një pole si në kohën e perandorisë turke, dhe në kohën e Enver Hoxhës, dhe në periudhën e Zogës, të gosh pole për të kundërshtuar. Dhe pole për të kundërshtuar vetëm me tona duan të kalojnë tjetër. Ta mbaroj. Po, me katër tona do kalojnë tjetër duke përplasur, duke rritur nacionalizmin. Ne ka fajin sebet. Po, në fakt fajin e kemi vetë, si sa një. Ato tha dhe zonja Eleni. Tani, problemi është që është ky, që në qoftë se ne nuk arrim do të krijojmë vlera. Kur flasë kështu, duhet të më kuptoni shumë drejt që unë të azëm të rinë në pozicionin tuaj, që unë jam një grek i keq.
Për shqiptarë. Pikes të gjyshe nga Tepelena më shkuen. Jo, unë i kam stërgjishet i kam nga Himara. Nga Tepelena. Dhe ashtu si jam unë... Nuk të nga smova se personale. Jo, të thëmë unë jam nga Himara. Foja fote e ke nga Tepelena. Dhe barka ka dhe barka po nga... Ka dhe në Tepelena. Ka dhe barka dhe në Tepelen po nga Himara. Por edhe barka shqip një emri. Barka është... Por edhe barka shqip një emri. Barku është barka... Shu që ne kemi tonin për Jo, nuk është... E kemi djalin ton. Nuk është ashtu. E kemi qua si diversant. Pra, atë që duhet të them unë është... Dhe e dyta, përsëri duke lidhur me atë gjë që, duke mos patur... Nuk kanë me ne, s'kemi punë territoriale. Mbaroj kafeneja dhe të vazhdojmë. Po thani, tani. E pash, e lexova. Lajmi fundit. Tani? Pra, dhe kjo është kur nuk kemi mundësi për të krijuar faktorit tjetër negativ, kur nuk kemi mundësi për të krijuar vlera për të tashmen dhe për të ardhmen, atëherë çfarë bëjmë? Gjem gjuhën më të volitshme për të referuar historisë, duke abuzuar në shërbim të nacionalizmit. Dhe pastaj krijojmë probleme dhe realiteti është ky që jemi sot. Historia shërben për ose kalojnë në folklorizma, ose kalojmë në një nacionalizëm i cili nuk mbështetet gjë. Kjo je fjalë kur thua kalojmë në folklorizëm. Kemi në nacionalizëm. Në përgjithësi pra. Në përgjithësi. Në përgjithësi. Folklorizëm është shkruar që Albanita si kanë vetë fjalë. Më fal. Unë kemi akademikët e Austrisë, të cilët i kanë bërë disa herë kërkesë akademikëve tanë që të çmitizojnë historinë. Të kishin dëgjuar akademikët tanë, akademikët e Austrisë, albanologjia sot do t'ishte në majat e shkencave. Se nëse e kanë nxjerrë Shqipërinë, për vjetërsinë e tyre e kanë nxjerrë pikërisht ata që këta si referohen fare. Ta mbaroj. Ata kanë nxjerrë të tjera gjëra tani. Ato kanë nxjerrë më shkencore, po ne si referohen. Them atë gjë. Do flasim me tani do më. Vjen keq apo mos më ndërprisë ka gjë, unë 2 minuta do flisja. Po. Ku e ke 2 minuta, vajtin, 10 minuta. Ashtu duket se nuk është. 2 minuta. Po. Pra, problemi shtrohet që çmitizimi i historisë do të thotë tjetërisht me këmbë në tokë, të shikosh realitetin... Po ta çmitizojnë e pala tjetër. Më jeleni. E pra, jo vetëm ne ta çmitizojnë për favorin e atyre, ndërsa apo Zonja Kocaqi, nuk jemi në palën tjetër, jemi në palën këtu. Mirë, dakor. Dakor? Po. Hajde pra. Çfarë do të thënë, çka kodi është që nuk kemi në palën tjetër? Jo, Greqia mos ta çmitizojnë. Ndërsa ne çmitizohen. Ne jemi Epirot, nuk kemi Ilirë, nuk kemi kështu. Nëse kjo intereson tjerë prandaj. Shiko, në Greqi mos krijojmë nga tresat e tjera. Më fal. Po thash me drejtë s'kemi gjëra, se kemi Arvanit Më fal. Ashtu si në çdo vend, Zoti Zhej Vajti mori intervistë papait që është ekstremi nacionalist i djathtë. E janë Arvanit gjithë ata, edhe ata asaj. Shumica janë Arvanit, edhe ata. Dakord. Janë Arvanitës, po nuk janë shqiptar, pra. Po edhe të kristologjistë që kanë ato. Janë Arvanitës, po nuk janë shqiptar. Flasin shqip. Më të mbaroj. Unë jam me i shkatë. Unë jam me i shkatë të ta për të ndërhyrë në çdo moment dhe në çdo fjalë. Kush ta më ndrysh? Më vjen keq. Po pra. Pra them këtë gjë që. Shqiptar do Me qoftë se ku që thua janë shqiptarje? Janë Arvanitës a shqiptarë, Arvanitës janë shqiptarë, di tjeve? Jo, jo nuk janë shqiptarë. Kush ta ka thënë? Papu ta ka thënë? Jo, papu, po. Janë deta jo me ka thënë. Asje si ka thënë. Ore, janë Arvanitas, flasin edhe flasin edhe nga marketuaj. Gjurënës ka shqipe ato teknikën e ka në shkolla atyre. E disa ka vrarë Kolkotroni, sa shqiptar ka vrarë Kolkotroni që ishi me Omer Vrionit. Dëgjoj. E disa shqiptar ka vrarë Kolkotroni të Omer Vrionit. E disa ka vrarë. Po luft në disë shqiptarë shka qenë ati, se qa ka qenë? Muslimanët i futi kisha me turku. Ata ne pranoni, me falë. Po e pra se fuqit e nga i kanë futë shqiptarë. Po e pra së mund t'i vriste të Kolkotroni ata. Po pra në një Do ja ishte Po me këfurë që aso s'pashilore në vjen keq. Pra, unë në flasë për gjërat e tjera. Shmitizoni historinë. Ta çmitizoj Greqia, se ne kemi fare akademikët tanë ka punuar në Greqisë. Ta çmitizojnë historia në shërbim të asaj. Çmitizohu Sazan, shumë shpejt. Dhe të mbaroj. Unë kam faj? Jo, po. Vendos rregull në Nuk e vendos atë rregull. Nuk e vendos do pse atë. Pra, desha të thosha këtë gjë që gabimi
rastin e Greqisë, unë mendoj se bëhet një gabim shumë i madh. Të gjithë, kur ndodhi kriza e madhe e Greqisë dhe bëi gati për të dalë nga Bashkimi Evropian, të gjitha shtetet dhe popujt e Evropës ju referuan pikërisht Greqisë si mema e kulturës. Po s'është ashtu tamam. Dhe më fal. Dhe i vetmi domethënë, jo popull shqiptar, dua ta ndaj këtë gjë, populli shqiptar ka mendim krejt tjetër, por strukturat e caktuara në politikë bërje dhe në opinion bërje në Shqipëri, e shikojnë Greqinë në vend që ta shikojnë si vendin më mik që mund të mbështetet dhe përtesh Greqia nuk e shikon Shqipërinë, është e kundërta. Se Greqia vetë është themeluar në antikitet nga Pellas dhe nga Ili, është ndërtimi Pellazit në Ili. Mbarova Përse? Ne po subim Greqinë tani. Po fare. Më thash, më falë, më vjen keq. Thash strukturat e caktuara politikë bërëse dhe opinion bërëse. Nëse ti tani kruan kokës kanë fajnë. Po jo, unë e kruaj kokës e tani ti thua ne kemi qenë në hallën e Ballkan, që dhe pa abuzojmë një tjetër për shkak të thua ishim neve që sulmuam. Më falë, në qoftë se është akti historik e komplet. Unë thash brenda një konteksti dhe shumë të caktuar. Në qoftë se ju do ta keqë ndërprendoni atë. Jo, është anti-historicizëm, sa më e the, por nuk ka rëndësi. Një ftuar i respektuar. Hajde më do vazhdojmë tani. Në rast se nuk do të ishte kështu, atëherë populli grek nuk do të priste 1 milion shqiptarësh në Greqi dhe trajtojnë. Sepse është popull armëtar. Të lutem më një herë. Zotri, problemi historik është tregoj shumë mirë historianja. Problemi historik këtu do vendoset gjendja. Territoret shqiptare janë pushtuar. Nuk ka njeri që se djeti gjithë bota, po ja kanë dhënë fuqitë e mba. Shqiptarët nuk kanë asnjë drejt. 4 milion shqiptarë nuk janë lejuar të flasin shqip në Greqi. Turp i madh. Ka kish që thot nxjerr një gjuhë të mallkuar? A mund të ketë? Më falë da po shatë jetë, ato flasë më stopaj më njëri. Se do të shojë. Jenë në Shqipëri këtu. Për dhe shqipë se po të dorajnë shumë. E pra shikon si e nëzjerë kokën? E shikon si e nëzjerë Shqipëri këtu, e thë të qapën të atër pëse me thire të dojam në Shqipëri. Dhe në mua drejtat e shqiptarëve. Dhe njerë, janë 4 milion shqiptarë të shkruar në Greqi, nuk janë lejuar të flasin shqip. Nuk ka minoritet grek këtu. Janë një 30.000 veta që janë kolokisja, që thonë këta. Ju lutëm dhe njerë. O, zëtë gjej, më flenë keq. Ose e ndalon këtë më fyej në pikpamjen kontare, ose u qona dhe ika. Je ka fyej qafë. Po jo me njënë, një kërë qafë. E të rajt dytë, që du ti të heqja për të ati të heqji në rrasë. Ose të lejoj të flasim në mënyrë të kultivuar dhe të mbështetet në histori, ose këtu jemi në simpozium. Nuk kemi simpozium. Dhe është një thej gjëra që nuk t'i kërkoj një të mbështesë. Nuk është lejuar. Pra këtë të Arbanides në përshon. Pra kjo është një realitet. Po tani të thua flasin shqip, por nuk janë shqiptar. Jo, flasin shqip. Flasin ta lam pra atë të drejtën tënde. Si lejon ti atë të ndërhyj mua? Po ti e drejton. Pasire. Të thuaj qafën edhe një herë. Është Shqipëri këtu. Mërë që është ki mua beto ti. O, zotë gjej, me vjen keq. Janë në Shqipëri o kur i dhot. Të lullëm, ja, po zonë me vjen keq. Më thretë këtu dhe më vëp njerës të cilët nuk pëshojnë as 2 gram. Po, po. Do të krej politikë. Ega dhe thuaj qafën. Ajde, vazhdojnë dojnë. Qafën do të aty është ti, po vënë në qafën dhe popullë shqiptar. Po, po, do marrë pak në gjë. Tani, o pare, i halë i supën. E more supën, ik, hajt. Tani kemi supën e fitove. Tani vazhdojmë lojnë. Pak ta vim për supë, tu, si mua këta këto të shqitoj tani. Lutem. Buro më gjë tani, lutem. Are në lemë të thëtojmë. Greqia ka qenë një shtet, është një shtet me shqiptarë. Nuk lejon gjuhën shqipe, e ka konsideruar të mallkuar. Ku ka kish kristiane që thot gjuhë e mallkuar? Do më thënë si janë kristianë. Ku ka krish që thot mallkon gjuhën? Pra, ata nuk janë në të fort, dhe kanë këtu një 30.000 veta, thonë, duam gjuhën tonë, këtë drejta tonë, si drejta kanë këta.
Të gjitha ajo kanë dhënë. A do vi koha që do t'i marrin shqiptarët të drejtat apo s'do t'i marrin, do t'a shikojnë. Unë them se do t'i marrin. Patjetër që do t'i marrin. Do t'i marrin të drejtat që të gjitha. Pse? Është situata pan-shqiptare. Është ajo që tha historiania. Çfarë ka një interes që do që mos jetë as slav as grek, ku të mbështetet politika perëndimore. Nuk është e re. Është politika austro-hungareze. 100 vjeçare. Është politika austro-hungareze. Të gjithë kanë kaluar në politikën austro-hungareze. Duhet kemi parasysh një gjë, teoricienët anglez e kanë konsideruar dhe është e njohur sot që prishja e Austro-Hungarisë dhe krijimi i Jugosllavisë është defekt i politikës anglosaksone. Dhe ata kuptohet me këtë. Këto të dyja na ka shkatruar ne. Këto të dyja na ka shkatruar. Formimi i Jugosllavisë dhe krijimi dhe shkatrimi i Austro-Hungarisë. Atëre, për faktin që jemi te politika austro-hungareze, duhet të nxjerrim një klasë politike e cila të kuptojë historinë, të di rrjedhën historike të këtij vendi, të di interesin kombëtar, do ta bëjmë apo nuk do ta bëjmë, ajo varet nga shqiptarët. Por të paktën sot në të gjithë botën, në gjithë perëndimin ka katedra të mëdha të universiteteve po merren seriozisht me historinë e Shqipërisë. A është kjo me historinë e gjuhës dhe me historinë normale të Shqipërisë. Kjo është favorin tonë. Ne nuk kemi historian, edhe atë që kemi të trembur, mua më habiti kjo zonja, të drejtën nuk e dinja që kishte edhe në Shqipëri të tillë, por sa që më mirë atëherë mund të ketë të tjerë, por problemi që ndron që në gjithë kjo gjendje e nder sot në Ballkan është se janë kundër shqiptarëve. Pse doni të tregojeni të skuptoni? Bëni sikur s'kuptoni. E gjithë konflikti, inër konflikti i brendshëm sot në Ballkan është se po përkrahen shqiptarët. S'ku ka në një konflikt tjetër me përjashtim të zonave të xhepave shqiptare askund. Do filloj problemi çam, patjetër, do apo s'do kjo kush e pyet, një karbonara do filloj apo nuk do filloj problemi çam, unë do them do filloj. Mbajeni mend. E dini ju që po të flisnje për Kosovën këtu në Shqipëri të pushonin nga puna? More tani mbas luftës, mbas vënies komunizmit. Të qeverit shqiptare, kryeministrat shqiptare, deri në 2008, 2006, po të përmend një rrugë në kombit, hikja si ministër. Ik pyeti ministër. E përmendin dot? Sa përmendin dot? Pra, problemi është Shqipëria ka pasur probleme shumë të mëdha të brendshme. Por fakti që fuqitë e mëdha kanë kaluar te politika austro-hungareze është fakti ynë. Pse do mërzitemi ne, unë abitem, lo ty i kemë të nuk tha ja, falë, unë do kaloj publicitet, po për para, duhet bërë pak qëndrimin tim, më merdi shumë keq për këtë incident avokat. Po jo, si tash asë një, unë tash, ju Shqipe s'ka, ju Shqipe në 4 milion shqiptar. Ka i problem, më falë. Ti e në shpinë të dhe se, më falë. Janë Arbanita sot, o, zëtë, ju për dakor, kjo është, dhe pranon të këtu. Mund t'i thua që është nonsens. Dhe pranon të këtu, jemi Shqipëri. Mund t'i thua që është nonsens, për ta fyësh. Ore, zotri, që ta fyë do të qëmë të jashtë. Ja, nuk vjen jashtë, më falë. Të lutem dhe njerë. Shiko. Zotri, ti e në shpinë tënde në Shqipëri, po kërë emision është i imi, nuk mund të gjërës tjetër një jashtë. Dale mërë, ne e do në nëzbut. Po jo, nuk është puna ty. Se ce, komprometon... Zotri i ndaruar, je intelektuar shqiptar. Komprometon tezat e tua duke vepruar me këtë mënyrë. Në qofë se ne jemi populli i vjetër fisnik, ne jemi mikpritës se jemi respektues. Jo, Badanis, nuk përzije tjetër nga së. është gabim e fyëve. E fyëve, avokat. Qari fyëve, avokat? Publicitet, oke. O e fyëve. Oke, shumë mirë. Ade, përsëri, debati shumë i madh, gjithsesi, unë duhet ta shpej edhe një keqarën time për largimin e barkës, e paneot, kërkoj ndjes paneot, po debati është i nxehtë, ky është ballkanizim, praktikisht në këtë studio demonstruam që Ballkani është i zjarrt akoma, nuk është një magëm e ftohur, pra domethënë se thuaç mungesa e zgjidhjes problemeve në thellësi, me sa duket të jep vazhdimisht një situatë tërmetesh emocionale të forta. Atë, ky është, doon janë 10-15 minuta e fundit, doja të bënim vetëm një analizë
të shpejt telegrafike, minutat ecin shumë shpejt, Sazan. Për ta mbyllur është konkluzioni jote. Për ta mbyllur është, mua në fakt unë do të dëshiroja ta kishim zotin Barka, sepse tash edhe të mungojnë edhe fjalët që mund t'i gjesh kur ai nuk është prezent. Kështu që edhe që është edhe mik në këtë vend, ose është le të themi stranger, pak i uaj në këtë vend. Po në fakt vetë tha që s'është i uaj, ndjet autokton. Po nga i marra, nga të pozua ta mbaj shumë në për disa. Nuk kanë se. Por ai koncepti që unë dëgjova edhe në televizion sapo erdha që pra do vendosin ca norma ose janë ca të vërteta absolute që arvanitasit janë apo janë gjithë Shqipë, nuk janë shqiptarë, kjo është edhe pak kështu... Po mirë, ta lëm nonsensin brenda asaj që thot ai. Jo, me një fjalë... Jo, ta përzëm, jo ta fyll. Po jo, fyll në logjikë. Mund të jetë në logjikë avokat, po jo në personale. Jo, nuk e kam... Ora, jeni vetë as jeni vetë. Ju s'marrin me drejtat tuaja, mor të shkret derzesa po në zë. Nuk e kam. Jam i zonistis. Jam hanxhiu pa, jam hanxhiu. Historia është shumë e thjeshtë pra, që historikisht që nga koha e viteve para Krishtit, edhe historikisht gjithë me sjeta e ershme, e mesme e vonshme, e gjeu ka qenë Pellazg e Pirat. Prandaj quhen të mbretërit e detit. Prandaj dhe thash 1820-30 deri para 30 vjetë flitë e Shqip në Specia në Ida, ku 12 kryeministrat nga 1830 deri në 1924, që 12 kryeministra ishin arvanitas nga Specia dhe nga Ida. Jam dakord, do bëjmë emision atje se ndjej Boshllëk. Boshllëk në informim, jo si gjej. Ndjej Boshllëk në informim në këtë temë. Bollu morëm me humoret e politikës ditës. Dakord, pa vetëm bëj një pyetje direkte. Mos po shkojmë drejt, po themi, politikës së mohimit krejtësisht të tjerëve, ashtu siç na kanë mohuar ne. Kujdes. Sepse duke vendosur drejtësinë tonë në vend, mund ta vëmë drejtësinë tonë në vend duke krijuar një padrejtësi këtë tjerët? Se po mohojmë pak si shumë. Nuk po them. Unë mendoj se realizmi nuk është mohim. Unë mendoj se po bile po ka shumë që unë mund kaloj ashtu shpejt në temë tjetër që për cilën ka marrë. Po, demokracisë realizmi nuk është mohim, është realitet. Të s'pomohin historianët grekë. Zotë, unë abite me ju. Unë abite me ju, ju nuk njëni historinë e Shqipërisë. është vëndi më i masakruar, popullsia më e masakruar. Më shumë se ebrejt. Dakor. Por ne nuk dim të tregojmë. Dhe kush në ka? Atë njësoj, të lutem, nuk ka rëndësi fare. Atere, ka një moment të caktuar që ka crescendo, ju jeni mërzitur. Kush tha? Po sa shumë për ty se të të ti, janë mërzitur kësa politike e gjithë, nuk e do, a kuptoni ase kuptoni. Njerëzit janë në hall ekonomik. Kancelarja Gjermane ka ngrirë 5 miliardë gjysmë euro, për t'i pru këtu i ka thënë ikni se s'ja u japë. Këta rinë këtu dhe njerëzit janë në gjendje të ekonomike, se janë maskarej. Pse rinë, nuk i duan, i ka kapur reformat gjithë, jo garantoj unë, këtu do jemi. Nuk shpëton njeri nga reforma. Është reforme madhe për të kthyer moralitetin në shoqërinë shqiptare. Ne vetë nuk e bëm dot. Në kjo se do ta çojnë deri në fund, do kthejmë moralitetin, atëherë do shikoni dhe historian, edhe njerëz të shqiptarë që do shërohen. Lutem, të kanë një janë katundarat e janë historinë që ai nuk e di fjalën historisht do të thotë. Ja, tuta. Para mos sa ke kupto. Nisë vetëm një gjë të vogël. Atë, nëse keni parë, ne kanë shfaqur një numër për herë të parë në këtë sezon të ri, si që ishtë dhe unë në nëtërsinë e debatit dhe të emision rikëthimit në këti sezoni harova ta përmënd fillim 069 20 000 31. Jepni mesazhet tuaja, të cilat do të dekriptohen dhe ato që do na duket më interesante do propojnë bazën e emisioneve tashme, por kujdes, edhe denoncime, edhe mendime e opinionet tuaja, të cilat do të bëhen publike dhe do të ketë vëmendje redaksisë e emisionit 364. Sazan, për ta mbyllur, lutem. Italisht thonë ty, ato në albanes. Po, jo. Po. Jepi. Jo, më një minutë guri. Kur veten në Itali, çfarë thonë ty? Shqiptar? Albanes të thonë. Po albanes e thotë? Kur veten në Amerikë, çfarë thonë ty më? Ishe ambasador? Po, albanes. Albanes e Arbanitas. Qa është, Arbëria?
Shishke, kuptoni dhe tje mama tje? Me lejse, nuk mund të thyesh ti dignitetin kombëtar tonin. Që duhet mos e që nga minoritar. Nuk është problem, është për klasë idesh, jo individ. Jo dhe njerë, të lutem. Tha hapur, që ja dhe njerë. Mos e bëjmë gjyqin në mungesë tani. E ma që këtë t'i pëshati tani. Mos e bëjmë gjyqin në mungesë tani, nuk është kërë. Dikon këtë tani. Më vjen shumë keq. Po mirë, më Edhe një, ke qenë në Itali të thoshen albanez apo të thoshen shqiptar? Përgjigja është në kuptuar tani. Tani të lutem. Si më na fyera në dignitetin kombëtar. Mirë, më ai kishte ide veta, ta thot. Mund mos jemi dakord. Ai nuk e ka atë ide, ai nuk e di që s'është ajo e vërtetë. Ai është dredhia e kishës greke. Dakor. Megjithëse ai duhet gjonte mendimi kundër siç e dëgjojmë edhe neve. Dëgjoj debatuam shumë mirë. Ça bëri para? Jo, iku tha se nuk mund të dëgjoj ti gjë. Ku e tha? E bëri ai bëri edhe atë. Ça ku e tha? Ku e tha me Eleni? Ku e tha? Ku e tha? Ça tha? Ça nuk dëgjonte dot? Nuk dëgjonte dot ato tezat që thoshte zoti. Cilat teza? Ka 4 milion arvanik. Sa ti u shqetësua? Ai aty u shqetësua. Për mua janë 6 milion fakt. 6 milion. Dakor. Okej. Ja ula unë këta baj. Edhe një, zoti avokat, ne kemi shumë nevojë edhe të dëgjojmë njëri tjetrin, po edhe të respektojmë tjerë. Po. Në vitin 2054, kur ngjitja e parë kundrejt Konstantinopollit ose ortodoksisë së koshme. Flas për librin më. Po. Për shefin detar. Kalove historicisë në me iku mua. Po jo ti. Mua më erdhe më. Po te atëherë më ka ardhur më ose se ke kuptuar ti. Po të thia për librin tani. Po thia për librin më për 1054. I thon 1000 vjet përpara më zot. Po pritet do vike biseda më. 1054, me 4 emra kanë ndër. Për 4 emra kisha marrë. Po ashtu bie i prap, ha. Dakor, cilë prap në po. Një Shqipëria e mesme, këta di krishterë ortodoks, të quajtur Alban, që ishte një fis i ilirëve që kur u zhduk komplet shteti i ilirë, mbizotroi një fis që i quajtur Alban në 1054. Ndërtuan një shtet dhe princash arbrorësh deri në 1479. Ndërkohë ky shtet Alban që erdhi nga ky fis Alban, që ishte Albanopolsi, edhe kur thot Plutarku në 150-60 që gjithë Shqipëria e Durrësit dhe Krujis bërë nga Alban, thoshte ai, prandaj të thot ai kur vetëm në Amerikën e Itali quhesh Alban, se që në kohën e Plutarku pra, thot një fshat i rënuar thot, po që të kujton qytet lullzuar, pra Alban ishin dhe 700 vjet para Krisht. Po ishte edhe një fis ka për atë kohën e Akilit. Të bëdim pyetje ti Beradha, si quaj Anglia, provinca Anglisë. Albion dhe Albania. Albion dhe Albania. Albion, bukur. Ça dëgjonë ishin aty? Ato të Cesarit. Ishin i lirë. Edhe Albania s'ka. Pyetje the, po bëllon tani, pa bëj se kuiz po e them don. Dhe Lumi Elba, Elena, lutem, o Elena. Një inxhinier që bën fillim mendime dhe përfundime dhe unë Jo, po tani inxhinier, ti do flas për gjeologjinë tani, jo për historinë. Mendime për çfarë flas, se ti të libra. Unë do ftova për një temë, ti më the për një temë. Po pse kur isha inxhinier, pse fori si historian ti ke libra temi historik. Ka ardhur ke kumtuar atje. Ke lënë nambil. Ke folë çfarë gore. Pa pushim. Po pra. Unë flas historian se nuk jam dot inxhinier. Po pra, ky Albani. Ky Albani 1347, 90 mbretëri të Car Dushanit, shkuan 200.000 veta, shkuan në Moret. Dhe atje gjetën pellazë dhe e gjeu, 200.000 veta dhe flisin shqip, gjetën njerëzit që u pritën si populli kosovar, kuksian priti kosovar. Dhe kur në 1479 shkuan dhe 200.000 të tjerë përsëri që u pritën përsëri si vëllezër, si miq, sepse ishte njëjtë popull, i njëjti fis dhe njëjta gjuhë. Dhe gjithta që erdhën dhe quheshin Albresh, dhe vetmi person që ka zbuluar të terën është Reinholdi, këshilltari i Otos, po që ka përkthyer i malli Adrian Kros. Dhe gjithë Albresh që quheshin nga 1400, 500, 800, 820 u kthyer në Arbanitas. Sepse i tha Viktor Hugo dhe Getja që ju nuk keni lidhje me shqiptarët, që 1830 për të ndarë pikërisht trofenë e luftës, që të thuheshin shqiptarët e krishterë. Viktor Hugo tani çfarë lidhje ka? Po ka lidhje sepse Franca dhe Gjermania kërkonin rreth të dy popujve të tyre. Dhe popullit e ditë populli grek, dhe populli grek do të thoshte që ata grekër stënipët e Akilit, ndërkohë stënipët e Akilit ishin pikërisht ta shqiptar krishterë dhe shqiptar musliman. Pra deri atë kohë që është në Arbresh dhe u quajtën Arbanita, pra gjuha shqipe ka rrjedhur në 10.000 vjet përpara Krishtit, në vitet e lulëzimit helen, ilir dhe latin, dhe erdhi mbas kohën e Mesjetës, erdhin ta thash 347, 90 mbretëroi Car Dushani që i diqte ortodoksi.
o kur futesh në kishtaj, do dalësh serb ose grek, se ndryshe digjesh e në faqe. Dhe këta nga kjo lloj djegje, o boshdanje, që është lloji procesi djegjes, ta shkuan në More. Pastaj nga Morea shkuan që bën pjasa greke në Itali e tjetër. Po në rregull. Atëherë bim ke kjo është për të edhe për sepse shqiptarët dinë shumë pak histori. Ajo që mitologjia o Turi, do jenë vërtetë? Unë kam 44 vjeç që merrem me historitë. Dhe kur i them të tjerëve diçka, vlerë e shqiptarëve, ore nuk të beson, jo ai qytetari thjesht. Po të marrë dhe për Po problemi është nuk beson historianin, nuk beson ai qytetari të duar. Jam në limitin e kohës, s'ka më kohë tani. Mirë, në rregull. Atëherë bim ke marrëveshja e detit. Unë do t'i bëja thirrje të mëdhenjve si zotit ose profesorit Pullum Gjufi, Ksenofon Kristafit, dhe gjithë forumeve shkencore. Do t'i bëja thirrje Aulon Bej Kalas, qytetari më i përpjekur, që ka ditë të organizojë jo pak, po 27 protesta në 27 qytete. Që ardhur momenti dhe koha që ne të kërkojmë transparencën e dur. Myslim Pashit, nga Amerika, ku do një tjetë, apo krye admiralit Vladimir Beja, apo kolonelit Myslim Pasha, të gjithë ne duhet të jemi në një lloj vëmendje, ku kush janë ta 12 personat komisionit, që në fakt vendosin 2-3 veta, ministri i jashtëm, drejtori i kabinetit, e në një tjetër, në një emisash në një tjetër, të cilët firmosen nga 12 veta, dhe fati i Shqipërisë, apo fati i detit, me rregullat, me perpendikularet, me mesoret, me zonat abuzive që kërkon, që pala greke na vën atë lloj referendumi, që shkonin në Europë, pranoni planin tim që kam bërë që 2008, 2009, 2013 edhe sot 2018, prandaj ne jemi në rregullat të pabarabarta ku pjesa shkencore shqiptare, i thash emrat, pjesa teknike shqiptare, qoftë gjeolog, gjeograf, geomorfolog, historian, sepse ku fit me ti zonja Elen apo ju zoti avokat, ku nuk ndahen dot me mesore, me barazi, ndahen pasaj me drejtësi, ndahen me etik, dhe rrethana të veçanta që quhen pikërisht ai unë losi, është ndarja me rrethana specifike që është historia. Që është historia. Ta mbyllim jo këto tani gjë. E dëgjove atë si fyo shqiptarë në Shqipëri. Gjot, lutem. Po ja përgjigja unë. Po dalë marrë se ta kam këtu. Po ti ishte në një vend tjetër europian, atje i kishte 400 milion, 400 edhe kishin bërë bli tani. Kush le ashtu të fyesh dinjitetin kombëtar. Po ka gjetur në Shqipëri ai. Ai ki vet ashtu. Kush flet dinjitet, pa ikë fyej dinjitetin në një vend europian. Një minutë, Guri. Një minutë, rrim 2000 veta atje të bëjmë bli minimumi 2000 veta. Këtë këtë atë kë. Je arvanita dhe mos je shqiptar. A kupton tani apo? Ta merrte, lekë më thamë shumë. Po të lutem. Po është dopsia jona. Realist në pranoj që dopsia jona delaj bredh rrugës tani atje. Shefoti inxhinier, sneti thotë me historinë. Si ka mund tani, s'ka lidhje kjo fare me këtë. Nuk të fash këtë, thash do fice për shenjtë findetar. Po pa ta fash shefin findetar. Ma the. Që është një pak ku na thon dy gjëra. Votoni planin ton, votoni harta tona, ku me metoda të ndryshme, neve na japi metodën e kepeve, për vete marri metodën e ishove, kur është nisë duhet të fiton. Pra kjo si thua dhe i fjalë shqip që ta kuptojnë gjithë gabitje, si bie? Po më gabitje. Gabitje, po gabitje e modeluar me kollare. Ambasador, jemi në mbyllje. Unë jam dakord që shekulli 21 është shekulli i shqiptarëve. Por dyshoj që më tepër kemi protagonizëm të disa liderëve lokal, se sa kemi një vëmendje të fuqive të mëdha. Për momentin, duhet të them, kemi deklaratën në Reuters të Vučićit, edhe thot, kam insistuar të liderat shqiptar, që më mirë të bëjmë një zgjidhje vetë neve, se sa të vi zgjidhja imponuar nga jashtë. Kjo është shumë e rëndë. Domethënë, unë binde për atë që tha avukati, që këta liderat shqiptar fatkeqësisht duan destabilizimin, edhe shumë lëvizje të tyre tregojnë që për agendat e tyre personale politike arrin që të bëjnë edhe provokimet të tilla që mund të kenë një kosto. Domethënë, dëshirojmë të jetë një zgjidhje për shqiptarët, mendoj që është një lëvizje e brendshme, një protagonizëm i tyre për agendat politike. Tani shpresojmë që ky moment të jetë më vonë. Po tani nuk e shikoj një moment tjetër. Dhe unë do të thoja këtë që absolutisht pa miratimin amerikan, politika shqiptare nuk duhet bëj absolutisht asgjë. Ishte Amerika që ngriti NATO që bëri atë shtet
që është sot, dhe shteti nuk e bëri që politikanët shqiptarët bëjnë çfarë duan me të, t'i japin territore si duan, po e ka bërë për shqiptarët dhe absolutisht asnjë vendim politik të jashtëm, mendoj unë, si në Shqipëri dhe në Kosovë, kaq i rëndësishëm siç janë punët e kufive, nuk duhet merret pa miratimin, si thua, të një aleati strategjik historik siç është aleati amerikan. Dhe klasa politike e ka frikë aleatin amerikan, sepse klasa politike nuk gjen aty atë mbështetje që do donte të gjente, për shkak sepse aleati amerikan nuk miraton dhe nuk pranon mënyrën se si është qeverisur dhe Kosova këto vitet e fundit, dhe për këtë arsye klasa politike për interesat e saj të ngushta dhe për të mbajtur pushtetin bën manovra me fqinjit nga më të ndryshmet dhe të cilat janë të hapura sot, po mendoj që pa miratimin e fuqive të mëdha nuk është e lehtë me ndryshu kufit. Okej. Unë falenderoj zotin Gjela, zotin Kocaqi, zotin Lesho. Jo, dhe atë nuk e thash fjalën e fundit. Dhe zotin Buri që thot fjalën e fundit. Janë 325 në këto teatri, heci, balbona, janë gjëra që një ditë ndërtime të larta edhe mund të rikuperohen një ditë. Ndërsa kufiri nuk rikuperohet kurrë. Prandaj është kohë. 325 çfarë? 325 km2 që humbasin. Që humbasin. Po priti, shumëzohet për hapësirën ajrore, shumëzohet edhe për hapësirën nëndetare, pra e thonë 1100 dhe 200 km2. Ajë që janë 28.000, të humbasësh 1100 është jashtëzakonisht rënd. Prandaj bëjthire gjithë këtyre që përmenda, s'kam nevojë të përmend për herë dytë, tash do të bëjmë një forum mendimi për treguar që dim, dinjitet, justice and proud. Tre këto gjëra duhet na kanalizojnë dhe duhet punojmë. Si jemi të zonë ta çojnë gjykatë ndërkombëtare. Dakor. Edhe mos ta çojnë, mos ta bëjmë vetë pastaj. E di që kjo është një temë që mund të rrim, kur më pyetën fillim ku mbaron emisioni, thash në fakt emisioni vazhdon këtë diskutimin e atyre që na ndjekim. Unë praktikisht marr gjithmonë 1 minutë në mbylljen e emisionit, sa radha nuk po e marr, por do doja t'ju propozoja, mos largoheshit, të dëgjonit një analist, një amerikanin shumë të mençur, i cili është kolumnisti Washington Times, dhe që bën një analist të Ballkanit, që rrëfen një njohje shumë të thellë të kësaj zone, apo të gadishurit të lirik, siç tha Eleni me avokatin, ku praktikisht sheh përplasjen e vijave të ndryshme të forcës në Ballkan. Pra, ende është aktuale dilema nëse Ballkani është duke u ballkanizuar apo duke u europeanizuar. Nga unë Artur Zhej, mirupafshim të jetën e ardhshme në orën 21. Një udhtim i kohëve të fundit në Ballkan risolli edhe një herë në vëmendje fuqishëm rëndësinë e këtij rajoni për politikbërësit e SBA-s dhe perëndimit. Ballkani është i zhytur në histori e më shumë sot, në mes të lojës së madhe gjeopolitike, ne po e injorojmë këtë rajon duke vënë në rrezik veten. Shumica e votuesve të mirë informuar janë të vetëdijshëm për luftrat destabilizuese të Ballkanit të fundshekullit të 20 dhe, me siguri, janë të vetëdijshëm për shkëndijën e cila filloi luftën e parë botërore, kur duka Franz Ferdinand u vra në Sarajevo, Serbi, teksa u hiqte fuqitë e mëdha për të filluar luftën që do t'ju jepte fund të gjitha luftrave. Sot rajoni po zjen përsëri nga pakënaqësitë me fuqitë e mëdha të vjetra dhe të reja që kërkojnë të zgjerojnë ndikimin e tyre duke rrezikuar perëndimin. Ndikimi më i dukshëm dhe i nënvlerësuar në Ballkanin perëndimor është Turqia, ku presidenti Recep Tayyip Erdogan po promovon një rol më të madh të islamit në politikë dhe shoqëri në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe Bosnjë. Udhimi im i fundit në Shqipëri ishte në vitin 2014, ku vështirë se shikoje ndonjë dëshmi të ndikimit fetar në këtë vend historikisht laik. Sot është e vështirë të mos shikosh gratë e mbuluara në rrugë dhe xhamit e reja që po ndërtohen në kryeqytetin e Shqipërisë, Tiranë. Me administratën e Trump në konflikt me qeverinë e Erdogan për arsye të shumta, duke përfshirë arrestimin e pastorit amerikan dhe blerjen e planifikuar të sistemeve raketore ruse nga Turqia, është vënë në dyshim stabiliteti i pjesës jugore të NATO-s. Nga perspektiva strategjike, kjo e bën Ballkanin edhe më të rëndësishëm. Zoti Erdogan po ndez kujtime të vjetra të konflikteve etnike dhe fetare që datojnë nga koha e perandorisë osmane, pasi ai e promovon veten si një mbrojtës i muslimanëve në rajon. NATO
po injekton aktualisht disa fonde për rinovimin e një baze ajrore shqiptare, në mënyrë që të përmbush standardet e ndërveprimit të aleancës, ndërkohë që përshtatet me antarët e rinj. Sa për NATO-n, aleanca dal nga dal po merr në mbrojtje pothuajse pjesën më të madhe të rajonit, si për i NATO Moskës, që ka punuar pa u lodhur për ta ndalur këtë gjë. Serbia është vendosmërisht në kampin rus dhe një aleat afatgjat. Bombardimi i forcave serbe nga NATO në vitet 90 është ende i freskët në kujtesën e zyrtarëve rus dhe qytetarëve të zakonshëm gjithashtu. Kina ka bërë disa përpjekje për të zgjeruar ndikimin e saj me oferta tipike të Pekinit nëpërmjet financimit të infrastrukturës, së bashku me listën e gjatë të kushteve që i bashkingjiten këtyre marrëveshjeve, si pjesë e iniciativës së tyre të quajtur Belt and Road Initiative. Nga ana e tij, Bashkimi Evropian vazhdon të mbajë të lidhur Shqipërinë dhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, me premtimin se një ditë do të antarësohen, edhe pse korrupsioni është ende mbizotrues në Tiranë dhe Shkup, që ka të ngjarë të pengojë antarësimin e tyre në BE, tani për tani. Ndoshta situata më shqetësuese në Ballkan për momentin është abdikimi i administratës Trump nga diplomacia në rajon në favor të filantropistit liberal, miliarder George Soros, si dhe djalit dhe emisarit të ri, Alex, në përpjekjen e tyre për të krijuar një zonë të përbashkët ekonomike pa kufi, të ngjashme me Jugosllavinë. Alex Soros është takuar me qeveritë e Serbisë, Shqipërisë dhe Kosovës, të paktën 9 herë gjatë muajve të fundit. Fotot e tij me kryetarët e shteteve të Ballkanit janë shfaqur në të gjitha faqet e tij të media sociale. Qëllimi duket jetë një marrëveshje midis Serbisë dhe Kosovës për të shkëmbyer territore për njohjen afatgjatë dhe bashkëjetesën paqësore. Rreziku i këtij mendimi është se shumica e analistëve evropian mbeten shumë të shqetësuar për faktin se Kosova po detyrohet të heqë dorë nga territori, veprim i cili paralajmëron për rrezikun e nxitjes së konflikteve të vjetra etnike. Kancelarja gjermane Angela Merkel dhe udhëheqësit e tjerë evropian janë kundër kësaj ideje, por sorosianët vazhdojnë të avancojnë këtë ide, duke vepruar njësoj si me krizën e migrantëve në Evropë, pa u shqetësuar për pasojat. Ndoshta më alarmuese është se stafi diplomatik amerikan në rajon po shpërfill në mënyrë aktive agendën e presidentit Trump me zyrtarët e mbetur nga koha e Obamës, të cilët ndjekin politika që nuk përfaqësojnë interesat e vërteta të Amerikës. Këshilltari për sigurinë kombëtare, John Bolton, ka habitur të gjithë duke pohuar se shtëpia e bardhë nuk ka probleme me qeveritë e Ballkanit që arrin marrëveshje midis tyre mbi shkëmbimet e tokës dhe çështje territoriale. Nëse kemi mësuar ndonjë gjë gjatë shekullit të kaluar, është se ky rajon i botës ka nevojë për angazhim aktiv perëndimor për të parandaluar atë që mund të quhet riballkanizimi i Ballkanit, një politikë që historia ka treguar vazhdimisht që çon në konflikte dhe vdekje. Qëndrimi kontradiktor i administratës Trump kundrejt agendës së Sorosit nuk do të përfundojë mirë.